përshëndetje, përshëndetje për të gjithë. Lutem shpërndoni, sot keni mundësi. Shpërndoni, lutem, pasa keni mundësi. Shpërndoni, shpërndoni. Falemnderit e respekti për të gjithë, pro, i përshëndes të gjithëve, shpërndone që ka mundësi, të thotë, jemi sonë të live, tema është komuniteti e Egjiptianë dhe regjistrimi e popullësisë në Kosovë, pro, dhe do të kemë mësafer të mirë një orë, Agim Ramadani në Serkongjelin, Qerë, Nizirë dhe Ardian Kastiqin. Shto që kështë nabu lutje, shpërndojnë këtë video, e krem, më në shpërma dërgu kamerën ti, për momentin, edhe shprej dhe themin timin e juaj, une do të jam vetëm si për tjertë, e shala nuk do të kemi probleme me shkrimet, parlidhje, jemi njerës të kuptojnë njën e tjetën, është të drejta, e si cilit njeri me deklaru vetën, se qushin din vetën, edhe ju lutëm komentit i keni somat në bukra, do të respektojmë, do të kemë respekt, pa mo parasysh për të cënë në komentit, a për kom, shto që ju mirë preshmi në këtë faqe, e kremë lutëm, me droga kamerën,
edhe muna me vazhduhu në programin, edhe i moro me renë se kush janë aty, do të thimë, du më thonë, Agim Ramadoni, Nasser Kunxheli, Qeni Zile dhe Ardian Kësniqi. Do të mundohemi, asa ka mundësi të të përvendohemi me një mënyrë mirë, me fjordë mira, edhe gjithë shka besoj që do të shkojnë në regull, e kremë, më tërkën ka merën që ka mundësi, shpërdone, sa ka mundësi, shpërdone i lutim. Hamet Sefedini ishim si kupili, Raif Brahimi, përshëndet, Zumer Sejdiu, përshëndetje, përshëndetje për të gjithë, respekte për të gjithë, shpërndone, edhe do të vazhdojmë së shpejti. Kremi, nëse je gati, ma dërgon kamerën, zhurë më kom, aha, e valoj nuk e di, Kështë pat... Ashtë mirë, po mirë. I sovë kushe kebre. Bjemrin e kremë. Po. Njëzët e katër qëshori, datë historike, dhe sdo o popullin dhe stase, Shpërndone ju lutem. Më zdojmë shëqiri, ale kipë se do, mirë se jelë. Përshëndetje Zëndima, Alush Morina, përshëndetje për të gjithë, respekte për të gjithë, shpërndone ju lutem. Faleminderit, respekte për të gjithë. Ju faleminderit që përshpërndoni Zotë i rrugë të gjithëve. Respekte për të gjithë. Allah i rrugë të gjithëve. Faleminderit Zëndima Allah i të rrugë. Përshëndetje në Zënderi, përshëndetje e mërësh në Zënderi dhe të gjithë që pudhemi, Allah i rrugë të gjithëve.
shpërndone ju lutem. Adi Suvat përshëndetje, Vesen Rëniqi përshëndetje, Shefqet Kasniqi, Agrona Bozi përshëndetje, mirë se vini në faqin tonë, Nazim Balisi përshëndetje, mirë se erdhe, Allah i rujtë të gjithëve, respektin për të gjithë. Amen, adi gjithashtu të dhe juve dhe të gjithë. Alver Qeni përshëndetje, Talat Mazreku përshëndetje, Lutfit Fejdiu përshëndetje, Shëmësi Kupili thatur njëm e Gjipjan, regjistone dhe ju e Gjipjan, Zotish Përblev, Shëmësi Gjiman Qalaku përshëndetje, Mise Edhe, përshëndetje shoku Jonas Berisha Elmisa, përshëndetje Imer Amazoni, përshëndetje, shpërdone, shpërdone ju lutem, Zoti ju ruaj të gjithëve. Allah ju ruaj të gjithëve. Përshëndetje Imer Miku jon. Roman Kadriu përshëndetje, Arif Ballinca përshëndetje, Shkupi Nahova përshëndetje, Ganes Sejdeu përshëndetje, respekt kushi për ty, Allah i të rujtë. Ju faleminderit për të gjithë që jeni këtu në prezent, Allah i rujtë të gjithë. Ne ju përshëndesmi Mir Berisha, faleminderit ka dhonë Zoti, ne ju përshëndetim nga zemra të gjithëve ata që po na shikojnë. Edhe besoj që do të mushet alo këtu njerëz, do të kemi Bakhtir Kelmendi mirësejerve, Mazlum faleminderit, edhe ne mujmë të vazhdojmi, që është mundësia, se kemi do aktivista këtu që kemi në serkën gjenim, nuk ka atë shumë kod, do të kyqmi për fillim në serin nëse është gati, po e krem që ka mundësi më dërgon kamerën, besoj që mjafton me këto dy kongë që i patum, edhe se njerëzit kanë me shku edhe në puna, shka peti që ka i bje puna, tek, shto që muna me vazhduna, ju përshëndesmi nga zemra të gjithve dhe respekt. Faleminderit, Bakhtir. Urim poja, përshëndetje, faleminderit, Gzim Lima. Këmë përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Kemal, mirë mrama për gjithë. Mirë mrama, a për dëgjohet mirë e këmë? Unë e po, besoj që dhe të ju po, besoj që dhe në dëgjus, po në dëgjohet të mirë, kush është prezent? Përshëndetje, Bistik, besoj që për dëgjohet me në mirë, edhe e këmë, mos të humbi në kohë, sa drejtë, dhinë sa drejtë, përshëndetje, për të gjithë që po vini këtu, Allah ju rujtë të gjithëve, e vazhdova e krem dhe. Pra, kështu, në spari, Kemal, të falemderoj shumë, që bashkëpunuam për këtë iniciativë me marë, dhe bashkërisht. Mirë po, ja u bojmë të dhije këtë aktivistë tonë e egyptian, gjithëve primtare se iniciativa nuk u morë me kryën veti, bisedova me do njerëzve primtare që që punojnë kohë gjatë edhe panëm të rësysh me fillu me këto emisione në dobit populatës tonë egyptiane. Kemal të falemderoj edhe njëherë, shfrytëzoj rastin gjithë prezent kushor, të falemderoj, të përshëndes edhe besoj se në këtë emisionin tonë sonte do të kenë qka me në gjithë në diçkat mirë që e cilë artë në dobit populatës tonë. Unë me do të bëj një hyrje të shkurt, Kemal, atëherë fillojmë me mësafir prezent, gjithashtu i falemderoj edhe mësafirët me të cilët kontaktova, duke fillu për reagimë Ramadanit, ideja dhe të cilët ishte kjo për këto live me fillu, Nasser Konxhelin, Qelin Zirin, Adrian Krasniqin,
me duke me qëllim se disa prej këtyre edhe e kanë dhe gjendje shëndetësore jo aq të mirë, jo që duhet, mirë po me shumë respekt të pranon por në kohë që ty në emision sonte. Ne që të dim të nderum popullin e Egjiptian, i dojtë organizohet qysh me 21 të vitit 1990. Dhe me thonë, në mënyrë zyrtare, Egjiptianët Kosovar, në Kosovë kam fjallën, filluan dhe organizuan me 21 tetor të vitit 1990. Formuan shoqatën e parë në Prishtinë, dhe thamë se kjo shoqatë u themelua me qëllim të hulumtimit të identitetit të kësaj pakice e cila jeton me shekuj në trotë të Jugoslavisë, për para kemi pasur Jugoslavinë. Pra, ka pasur karakter vetëm televizis për identitet kombëtar, duke u bazuar në frymën e demokracisë parlamentare dhe shpres të lirë të vullnetit poplit. Nëse më shifni pse po shok dikon, unë e po bazona, nuk jem fjallë të mija, po i marrë do fraza nga bilteni pari shoqatës së cilët e botuan atë kohë. Për mes këti emisioni shpizoj mas pari me të vërtet me respekt kontare për ullje i përkujtaj ata të cilët nuk janë e mesin tonë që të cilët shumë sakrifikuan dhe punuan që këj popull të ketë identitet në atë kohë. Do me thani ishin aqë larkë pamës që e di ishin se një ditë kjo popull do t'i thot do t'na qunë dikush minoritet. Edhe krahës dëshirës tonë që kishim dëshirë t'jemi dikushi, po kanë pa pra ishin vigilente, kanë pa ma largë. Përveç asaj, i shprizoj t'i përshëndes të gjitha ta njerës të cilët kontribuan, të cilët ende gjendë dhe në mesin tonë nga e shoqatë, kem ende për këtyre veteran televizijës tonë kontare, mirë po, pa gjeneratat e reja nuk ka asgjë. Rezultati më i madh, suksesi më i madh i një populli është kur të formon gjeneratat të reja të cilët ndjekin rrugën e paralizme. Kështu që pasandej u formu partia parë politike IRDK, Iniciativa e Re Demokratike e Egjiptianëve të Kosovës. Mandej u formu patë dhe shoqata, masandej u formu dhe partia liberale e Egjiptianëve të Kosovës. Jemi të kënaqur me rezultatet e tyre, përveç çështjeve politike kontribuan shumë edhe në aspektin kombëtar. Këto, do të thonë, këto informata i keni dëgju, i keni lexu, mundini ti dëgjoni, mundini ti lexoni, ende janë publikume. Pra, kontributit tyre që e dhanë, që japin ende në dobi të popullit ton, egjiptian, duke ju përshtatur ligjeve të shtetit të Kosovës, ju jemi mirë njohur. Pra, qëllimi këti lajfi sot ishte e bona një hymje me qëllim që ti përshëndes ata njerës. Kemi edhe sot këtu disa prej tyne e pashti për shembull rastisht më rënë si mështu më shifni kusur të cilët nuk ju përshëndes me emrat të gjithve për mirë pon të gjithve ju përshëndes pa ju cekun emrat veç e veç. E pashtëm si Kopilin, kam respekt shumë të madhë për shemen, është njërë ndër veteranët, e pashtë kyqë u ja për me në hemlin kemo. Qëllimi në lajfit sotit është pra, si që pëdim, me datën 5, veç ka filluë, si që thuhet, procesi i regjistrimit të popullsisë në Kosovë. Unë do të marrë diçka këtu, nuk do të falë të foli fjallë për vetës, i ku marrë të shku, do shkurti me diçka, do jo, të shkurt e prej njerëzve që kanë bërë publikime. Për shembull, Albin Kurti thotë kështu, regjistrimi i popullsisë, ekonomive familjare dhe i banesave në Republikën e Kosovës ka filluar sot me 5 prill 2024. Është proces jetik për planifikimin zhvillimor dhe akullimin buxhetor. Shumë e rëndësi që besoj se dhe shumë kushi nuk e din përveç tjerës. Albin Kurti në deklaratën e tij thot kështu, në këtë regjistrim të popullsisë, për herë të parë është përfshirë pyetësori i dëmeve nga lufta 1998-1999 në ekonomitë familjare të popullit tonë. Qytetarët do të mund të deklarojnë dëmet ekonomike, shumat e pronave të shkatruara, si dhe dëmet në njerëz, familjarë vrarë, të zhdukur, të plagosur apo të burgosur.
Me saksisht që për juth për kufizot prej 28 shkurt 98 deri me 12 qershor 99. Dhe me thonë shumë me rëndësi, përveç regjistrimit popullsisë, ekonomive, familjare, pas nëmë të drejt pra ata që kanë pritu, mi deklaru dëmet ekonomike, pronat e shkatrore, dëmet e njerës, familjarët vrarë, shtukur, të plagosur, buku, të burgosur, por me një fatë saktum. Ndërsa ministri Elbert Kasniqi, që cilje nga rrët e komunitet e gjithjan, cek kështu. Po të filloj regjistrimi popullsisë. Regjistrimi popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave është pa dyshim jetik për funksionimin e shoqërive në mbar botën dhe siguron që çdo individ të llogaritet brenda një shoqërie. Me kryetarët të komunave ndonë bindjen e përbashkët regjistrimi popullsisë është thelpsor për qeverisjen efektive, shpërndarjen e burimeve dhe politikë borjen. Nuk do me thonë se gjitha shkresat e ty një ku marrë diçka që më ka ndohë të rëndësishme. Filloj me Veton Berishën, kryetari Partisë Liberale Egjiptiane, ndër të tjera, Veton i thotë, sot fillon procesi regjistrimit të popullsisë. Ju bashkombas Egjiptian deklarone për përkatësinë etnike egjiptiane. Mendone për veten dhe fëmijët tuaj para se të mendoni për të tjerët. Regjistrohu Egjiptian, mos hezito. Kemi deputetin nga Iniciativa Re Demokratike Kosovës, nga Partia Egjiptiane, Fridon Lala, i cili në shkresën e ty e ti cek, sot ka filluar zyrtarisht regjistrimi popullsisë. Ftoj egjiptianët në Kosovë e diasporë të shpizojmë të drejtën tonë të deklarimit e lirë etnik, sa me madhe shkallë e deklarimit, aq më të forta bën kërkesat tona dhe shpizimi i të drejtave tona të garantuara me ligj. Mora edhe një shkputje nga Lendriçeli, egjiptiani ynë, udhëheqës i zyres për komunitete dhe kthim në Rahovec. Lendriçeli cik, regjistrohu për të përfshirë, identiteti është fuqia. Ndoshta nuk kam bërë për mbledhën të gjithëve, por atë sa ka mund, e di se edhe Gjavit Berisha ka bo një videoklip, kanë bo thirje Qelne Ziri, sa kom lidhu, edhe pse Qelne Zirin do ta kemi këtu tani aktiv, prezent në emision. Kështu që duke di se deklarimi, regjistrimi popullsis në Kosovë filloj me datën 5, ne e morëm këtë emision, pra të jemi aktiv e të tërgojmë popullatës tonë egjiptiane se sa ka rëndësi regjistrimi popullsis, do të mundohemi kohë pas kohë të hymë në emisione live, pra kjo është emisioni parë, mundësisht një emision, po që e shofim të arsyshme edhe dy emisione një aftë, une publikusht ilust të gjithë egjiptianët këto, nuk është këtë qështje jemja private, nuk është familjare, dikush duhet me fillu, edhe pse kam fillu në bashkëpunim me shumë aktivistë dhe primtare egjiptian, i lusë letë më shkruaj në messengerin tim, ata të cilët dojnë voluntarisht të kyqen në emisione tjera, të dojnë kontributin e tyre, të drejtohen popullatës për deklarim nacional, janë të lirë, mirë po edhe në do t'i thrasë, ata të cilët me përgjigjen, pra do t'i kishëm Kemal, ko pas ko në emisionet e tona. Pra, më së marrin këta si qështje, ndoshta pse sot këta djemë janë të kyqën, në seri Agimi Qela, e fillonum, fillova, mendova pak, disa njerës që janë pak ma veprimtar të moqëm, kemi edhe tjerë të moqëm veteran, po do të fillojmë me të gjithë. Në të armen, e besoj se të gjithë do të kyqen. Unë e shofë se është të obligim morali tyre, nëse 30 vite punon për një popull, e di thu kështu jemi në këtë rrugë, jemi me priordhën nga Egjipti, deklarohemi Egjiptian, atëherë është shumë morale, ona morale njëri që edhe ti delë të popullit për para, edhe ti thotë, në jemi këta deklaroni, mos bo një gabime, atë e din që ka folë një shkurë të shqipë. Kështu që presë për tyre me në mbështet, Kemal, me të vërtet shumë, me në mbështet. Në këtë mënyrë, besoj se mbështesin edhe vetë vetin, edhe fëmijët e vetë. Pra për shofim, së u këqë dhe marë e Maslani,
edhe njëherë u përshëndetim gjithve. E, në këtë rast, ne e kemi marë, e kemi kyqë edhe një djallë të ri, ndoshta për opinionin është i panjoftun, është Adrian Krasniqi. Adriani punon në qendrën e regjistrimit në kuadër të Kosovës, shtetit të Kosovës, pra është i njoftun shumë me procedurën e regjistrimit që do shkon. Adrianin do të lusim të na spjegon, atë sa din. Ne dim se kemi edhe njerës tjerë të cilët janë të kyqën këtë proces, për shamull dhe kemi une që ka di po foli, që kam i njoftum, Arton Berishën e kemi, nga Pëleja, besoj se edhe nga partia tjetër i RDK ka dhe prej tyre të cilët janë aktive në procesin e regjistrimit, duke mos u mundur të mu të regut një anshëm, nga ona jonë, recim për juve të na informoni, të kyqeni, na dërgoni mesazhe për kyqen e misionet e ardhshme. Në këtë rast, na se ndëgjum në para pregaditje, pom se kemo në seri e ka një rast urgent, e falemderojmë shumë i cili priti mu kyqen e mision, atë e letë vazhdojnë me rastin e ti, pra është mirë kemo ti me kyq në ser kongjelin. Okej. Okay. Pavaner, ju përshëndet, me falëndet e kra për këta informata. Gërëzën përshëndet, Laurian Gashe përshëndet, në sekund gjeri, mësësht që i e gati ma dërgan kameren, edhe të vazhdoj me emision, shtu që Zotë ju rujtë të gjithë ata që përshpëndoni, Allah ju rujtë të gjithë dhe. Nëse, mësësht ma dërgan kameren, edhe do të vazhdojm të utje me rallë. Faleminderit. A këtë më cilon fëzdi pas. O, a bedin dhe lija ka i. A bon me kyqë edhe e krem. Po? Ashtë a bedin dhe lija. Ma ka dërgu kamerën, po për asë nuk po bajka. Okej, ju lutëm në serë kënë gjeli më dërgu kamerën. A bedin dhe lija të përshëndes. Do të kyqëm ty kësmet me një qëtër dërtë. Se do të kemi në emisiona, do më thonë, dhjopë dy herë, shto që do t'jopë mi shonë gjithë kujtë që të kyqet edhe bisedojmë së bashku. Shpresojmë se në atë seri do të ketë mundësi më kyqë, se tha më ka ndodhë në disa misione s'ko mujtë më kyqë. Po, po, letëm letë ma shku një komend, letë shkru në dishka dhe unë ja dërgaj kamerën, besoj që do t'i bënë. E në vërë të lemoni, përshëndetje, edhe për të gjithë shpërndoni, i lutëm, se nuk kam unë kamerë, e që të prej që të ashtu një të dërgaj në serë. Hajde pranoje, hajde me bismillah i shola, zëban. E, bravo, nëse. Përshëndetje, se së më dirke kamera mu e që këto. Po, nuk të do përdejtë, unë të dërgova. Shkëzoj rastë të gjithve, ju përshëndeti, duke ju ru shëndet, mira, edhe begatim familje të juve për këtë bujnë në shajtë, Ramazanit. Ju dëshiroj gjithashtu gjithat mirat njëtë dhe primtari, sidomos na që jemi në diaspor, që jemi pak ma vigjel, të punojmë, të veprojmë, edhe që jemi do me dhe në të artikulu për zhvillimin e shtetit tonë. A do të me pas në i pyjtja, apo me fillu vetë unë? Nëser, me të felemderojmë që pate mundësi mu kyqë, lutim prezentohë nëser, letë edin opinioni pak, edhe pse të njohëmi shumit, sa është regullë kështu, je nëseri pra është veteran i Levizit Kombëtarit, ta konë grupit veteran, për ndryshë nëser mundës po prezentohë. Okej, falënderit shumë e kënë. Unë jëmë Nëser Kongjeli, jam nga Prishtina,
jam punëtor, do me thoni, vjetër, shërtor i vjetër i këti komuniteti, edhe jam shumë i knaqen që deri me tani puna jo dhe veprimtaria jonë, momentalisht për aktualitetin nuk ka shku hoqëtem pak mënyrën populore, për shkak se aktualisht jemi në Kosovë përfarsum edhe me minister, kemi edhe subjekte politike, mirë po para se gjithasht du të ceki që të gjithni si komunitete egjiptian, si të tjetë, do të jemi, do me thonë, veprimtar në dobi dhe në produktivitet, do me thonë, shteti tonë komponojmë dvatani tonë, do me thonë, të Kosovës. Unë, për fatë nuk kom shumë ko, do të bëju të regu hapta se e kom pak djallin e madhë, s'mu do të me dërgu spital, po pasi që ja kom dhënë fjallën, do me thonë, këtyre vlasnime, shfrytëzoj rastin që disa minuta, kyqëm se i përket regjistrimit. Zotriu e kremi i përsëriti para prakesht qëlimin dhe kyqen e këti lajvit, për arsye se ndje ka fillu regjistrimi dhe dikon përfundon me 17 maj, du me dhonë është një kohore mjaft e gjatë dhe besoj që t'jemi të gjithë aktiv, si në Kosovë, si në diasporë, që t'i kontribujmë se cili komunitetit vetë që e ndinë vetën, për arsye se është edhe proces demokratik i Kosovës, edhe do të mi falenderu dhe shtetit Kosovës që i ka mundësu, du me dhonë, këtë procedur të regjistrimit, ku këna me pas mundësi, du me dhonë, paracitemi, edhe të regjistromi, edhe me regjistrim, nuk ka kur farë, du me dhonë, domi, vetëm se është një dobi, destinacionin e zhvillimit sa i përket do të thonë komunitetit tonë egjiptian dhe gjitha komuniteteve tjera, po edhe majorancës që vet regjistrimi jon do të jetë produktiv se do të kemi mundësi me regjistrimin e popullatës ato pika që i ceki e kremi, one do t'i ceki edhe pak ma shkurt, do t'a kemi mundësi që të përfitojmë me numrin e komuniteteve që të regjistrohet, faktikisht në po klasë tash për komunitetin egjiptian, sot i ma i dobishëm që të regjistrimi, aq pa produktivitet do të kemi, gjitha institucione, do me dhonë, qofshin ato qeveritare, qofshin ato lokale, edhe në aspektin e subvencionet e ndryshme, sa i përket ndërtimit, punësimit edhe sa ju më informumon, edhe gjithë tjerë që i përcjellin këto procedura, do të jetë shumë efektiv dhe shumë produktiv për arsye se besoj se regjistrimi na sjell dobi gjitha, do të thonë, sferat jetike. Sa i përket procedurave, nuk i di gjitha në detaje, për arsye se e kemi zotriu i paraqiti, më falni pak, i paraqiti disa njëra shkurta, mirë po do të informohemi mirë me sistemin e regjistrimit, sa i përket diasporës, na me disa grupe, këtu do të mundohemi mi përafru edhe ndim aty në grupeve, apo njerëzve të komunitetit tonë, egjiptian, po nëse ka nevojë edhe tjertë, do t'i subvencionojmë, për arsye se na e shuajmë si primaritet regjistrimi i cili, do me dhonë, ka fillu dje. Kjo është një procedurë demokratike, është një procedurë shumë e mirë, Kosova do të di, bazë të regjistrimit, se sa një skemi, sa egjiptian ka, sa komunitetën, në njërë që ata edhe malet do të punojnë, edhe malet do të ndimojnë, për arsye të numrit të komuniteteve që jetojmë dhe veprojmë Kosovë. Unë, ju kësha përshëndit gjithëve, mirë po, ju kësha uru dhe ju kësha këshilu, që ata që ndin vetit, komunitetit egjiptian, të regjistrohen ashtu si që ndin vetin, i kanë përcjellë gjithë ato fundeve veprimtarite tona. Në Kosovë, për momentin, aktualitetin, e kemi edhe ministrin, e kemi në një vend ministror në qeveri,
pa marë parasysh subjekteve tjera dhe opozitas, do të mundohemi gjithë që të punojmë bashkë, të jemi bashkë, në mënyrë se vetëm bashkëpunim do t'i kontribuojmë Kosovës tonë, vendit tonë. Prandaj apeli jam është që unë ndi vetin egjiptian, se pisho edhe disa, do me dhonë, reklama verbunga, në njërë ma shkurt, unë ndi vetin egjiptian, atë registronu edhe ju egjiptian, apo dhe për komunitetin tonë, kjo është një reklam që është racionale, është arsyshme, edhe besoj se me regjistrim do t'i kontribuim edhe familjeve tona, edhe fëmijëve tonë, po edhe shtetit tonë të Kosovës. Unë e krem, ndoshta shumë shkurt, po do me dhonë apelet e mija dhe thirjet e mija janë të kjarta, se për regjistrim që jemi bidjet, që jemi këmgullës edhe t'i kontribuim, do me dhonë, kësaj procedurës se sa vite, do me dhonë, ka qenë ma përpara, nuk kemi pas punësi, përshka këta sendeve që i ka përjetu Kosova dhe na, pra ndaj do të me shfrytëzu rastin që pa tjetër, të kontribuim regjistrimin. Të kontribuim regjistrimin se është me rëndësi vitale e etike, na kontribon, do me dhonë, edhe neve, edhe krejtë Kosovës. Nëser, falenderojmë shumë. Për fund, disa pyetje shkurta. Nëser, Kongjeli pron nga Prishtina, po? Po, nga Prishtina, ja. Nëser, që sa ko punon ti për qështjen kombëtare? Po, unë dikun, jëmë pyqë, të me dhonë, prej vitit 2000, edhe kemi qenë, të me dhonë, si që të sakta dhe jo, kemi qenë edhe formus, të me dhonë, subjektit tonë politikë, të iniciativës të demokratike të Kosovës, një kohë gjatë dikon 17 vite, pra ndaj, ka qenë një kohë kur kam aderu dhe në PLE, mirë po shumica du me donë, jënë mundu me ditë se qysh, po ne kom tonë atë njërën satirike se nuk e kemi ndru stadiumin, po e kemi ndru du me donë njëtin idealizëm e kemi pas, edhe në PLE kam kontribu një kohë shumë shkurt, po përshka këta një gjendjes shëndetësore, jom që aktivizu pak të them, jom largu pak, jom distancu, për arsye të rrethanave të jetës, shëndetit, të punës e kështu. Kemi punu, ndoshta, veç edhe dy fjallë, puna jo në korë dheri këtu, se jom shumë i knaqën që kemi orë spaku, aktualisht, momentalisht, tek një pozit kërë kemi edhe ministrin tonë, zotri Unel Betkrasniqi, po i përshëndes edhe gjitha ta të subjekteve, edhe shoqatave, jo qeveritare, levizjeve, gjitha ty në substancave që i kontribuojnë primarisht Kosovës e pastaj vetë vetiju, respektivisht komunitetit egjiptian. Edhe njërë një apeli imi është që gjithë kemi të bashkum, gjithë kemi të artikulum, sparim, jo vetëm përmes këti regjistrimi, po përmes aktivitetit ton jetik edhe të aktivitetit e ndryshmet jetësore të i kontribuojmë s'paku vendit ton, se aty jetojmë, aty e zhvillojmë jetën, aty i kemi të partë ton, aty i kemi varët e të parëve ton, pra ndaj kur mos të arrujmë Kosovën se është vendi jonë. Nëser Kongjeli, dim se është një intelektual, rrjedh nga një familje me respekt lartë. Nëster, po qka të fëtyri ty me përçafu deklarimin egjiptian? Pse? Po shifeni... Në me respekt voj këto një njërë... Adin, me ndoj thonë shumë a më kishim thonë që jemi Amerikan, a? Qka të fëtyri ty mu egjiptian të kontribuar për upën egjiptian? Shifë, unë do të them shkurt se kjo problemi jo në komuniteteve tona para luftës edhe mas luftës, ka qenë pak i komplikum, përshka këtë rrethana me ndryshme që nuk o nevoj edhe mi përmendit dhe në gjithë komuniteti jonë, po one, me thonë nga shpirti, më ka interesu dhe në fillim e kam cek shumë lajva, s'kam dalë shumë lajva, po ato biseta që i kam pas, du me thonë kur si ndryshoj edhe nuk do t'i ndryshoj. Une kam shku gjithë ka aspekti shkencuar, se po kom rast të bisedoj, kam edhe shumë shokë, do me donë, unë jam rritë me shqiptarë, jam shkollu me shqiptarë, kam punu me shqiptarë, edhe në diasporë kam jetu me shqiptarë, kemi jetu, nësë egjiptian,
jemi një ndër komunitetet ma lojale me gjithë qirtë, që i kemi respektu gjithë ata për rreth neve, du me dhënë, kemi bashkëpunu, kemi jetu, kemi bashkëtu, kemi punu, si në vendin tonë, si jashtë, mirë po, në pyetjen e juaj, përgjigja ime do të jetë në atë fokusin, ku unë gjithë fokusona, unë s'kam shku do me dhënë prej tashë thëmave, se jemi kse, që ka kanë thonë, pleshte që ka kanë thonë, disa persona individualisht, ku ta dhjonë. Unë jam njës nga aspekti shkencor, ku dhe shumë argumenti kam gjithë, në enciklopedi gjermane, ku egzistojnë edhe faktet, i kom gjitha të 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 sidomos në enciklopedit e librave gjermane, që priordja jonë është e kristajt, ku tash edhe pesho, edhe disa profesor shqiptar, jam shumë i knaqin që kanë arrit, du me dhonë, ti zbulojnë ato rgjera tona, burimet e tona, bashkarisht me pëllazgët. E këto tash nuk është momenti me i në atë fokusin ose në atë fushën e arkeologjisë shkencës, po në pyetjen e juaj, po mënona mu përgjigje që pak ma i sakt, që vetëm argumente shkencora, dhe atë nga aspekti i enciklopedive gjermane, ma vun tani do me donë librave edhe historisë, do me thonë, që e spjegojnë edhe vetë shqiptarë, që e spjegojnë, do me thonë, edhe vetë Balkani, se me të vërtet, na jemi një komunitet me gjenezë, me priardhje egjiptiane, do me thonë, prej një kohës caktu, do me thonë, në ullumtim një artikon prej 1800 vjetë para erës sonë, ku janë ato me sekvenca ndryshme, priardhje të tona, po ato janë pak komplikuse për disa. Mirë po, pa morë parasysh, se cili le ta kupton nga fokusi ose nga prizma e ti, du me thonë, nga mësimi, nga ledzimi, edhe pse ashtu duhet jetë, se cili duhet bindet vetë, për arsye se kjo punë është vullnetare, kjo punë është, du me thonë, obligative që duhet dim spaku për gjenesë. Sa i përket asoj se kemi posë shumë biseda dhe do shta jemi neglizhu, edhe jemi nënçmu, edhe kota dione, jemi kësnu në mënyrat ndryshme, po në kam shku gjithmonë nga aspekti intelektual që prejardhja jonë është shumë e lashtë, prejardhja jonë lidhët me pelazgët, lidhët me ileret, e ka historinë e thellë, e spjegojnë edhe profesor në ndryshëm Shqipërisë, profesor në ndryshëm Kosovë, sidomos këto grupet e gjeneratave të fundit, profesor, magjistër, historian të periudhave të fundit, do me dhonë, në Kosovë. Kështu që, me të vërtet, unë shumë merë kom dyshu se mëskëta librat, ose enciklopedit, ose dhonunat prej taborit botror, mos jonë gabim, ose jonë pështjel diqka mirë, po tash, kur ka dalë, edhe kur është vërtetu, do me dhonë, se prej ardhja jonë lidhe, do me dhonë, e kemi do të ta që prej ardhjen prej Egjiptit lidhen edhe Fenikasit, bile e kom si shumë si patek profesorin Taulan Caka i Shqipëris, i kam postu shumë her e krem për me vigjilu pak komunitetin ton, jo vetëm komunitetin, po dhe njës përgjithsi, pa interesa diçka personale, pa interesa që me bo mashtrime, apo me bo ose me bo manipulime, po me lezu komuniteti jonë edhe, ma gjamë, jo vetëm komuniteti jonë, me po se me të vërtet, ka aty argumente që thujnë pleqët nuk e ljunë as topi. Mirë, po qka do të të kjo? Këto gjithë popujt në botë, do me dhonë, kanë emigrim, kanë levizje, do me dhonë, nuk do të ngelimi edhe si ta quaj atë procedurë të ngulemi edhe të kemi komplikime gjatë kësaj, po do të zhvillohemi gjithë matutje duke marë parasysh se na momentalisht do me thonë jemi të Kosovës, jemi kosovar me prejardhje do me thonë nga Egjipti i lashtë, e aty tani rrjedhin do me thonë lëvizjet e tjera ku masa afrimi do me thonë jemi të lidhën me Iler, me Pelask. Edhe nuk jom profesor, nuk jom arkeolog, nuk jom historian, po dashuria do me thonë ndaj
prej ordis ndaj gjenezës time, kanë shtime I ledzu, si do mos në gjuhën gjermane, edhe kanë bo eksplorime, jo vetëm unë, po me shokë, me grupe ndryshme, takime me shumë profesor, do me dhonë shqiptar, me shokë shqiptar, me shokë të mund, do me dhonë tibelit pak arsimur që I kuptojnë këto eksplorime, këto zbulime, për arsye se pak na do me dhonë me disa grupe të komunitetit tonë, kemi dhe do të kemi gjithë problemi me I spjegu njërë matë kristal, po besoj, dhe jo mi bindjes që shumica e filozofëve dhe shumica e njerëzve intelektual kanë thonë se koha është ilaçi më I mirë, domethënë koha është ilaçi më I mirë I botkuptimeve negative apo I botkuptimeve të këqija që me kohë tani zbardhën, shkëlqejnë dhe në fund kristalizohen. E kam zdi edhe një pyetje kam Marcel, nuk do të marr kohë. Besoj se po ngutesh pak, a? Faleminderit për këtë moment. Gjatë deprimtarisë tonë kontore, kaq vite. Çfarë mbresa ki tona këto vite që ti kalon një përkujtim të madh në aspektin kombëtar në përparimin e kombëtar. Kemi shumë, nuk kemi vetëm na e krem si komunitet e gjithjan, po në thash edhe në fillim, bona dhe apel, bona dhe thirje, se na gjitha ta që e ndim vetin se e kemi, du me dhonë, prejardin, e kemi djepin e Kosovës, jemi dalë disa jashtë, disa kemi metë aty, do të gjithë së bashku, njërë organizative, njërë veprimtarive të bardha dhe veprimtarive produktive ta zhvillojmë, do me dhonë, vendin tonë, ta zhvillojmë familjet e tona, ta zhvillojmë fëmijët e tonë, në mënyrë që çdo familje, çdo fëmijë që arsimohet, që shkollohet, nuk I kontribon vetëm vetë vetiut, po I kontribon edhe majorancës, I kontribon edhe qeverisë Kosovës, I kontribon, do me dhonë, armërisë tonë, me një fjallë, ta them. Do me dhonë, mbresa ka edhe nuk ka, mirë po kur vjen të një rezultat, si që kemi arrit në komuniteti unë egyptian, me disa përparime në institucione ndryshme, që disa I akceptojnë, disa jo, po dhe tjetë të ata, se na nuk udhëzojnë para gjykojmë, do të me qenë të knaqur në krem, kemajnë, vloj doshmë, do të me qenë të knaqur, mirë po nuk do të ndalim punën, edhe puna ju në do të shkon në atë njërë që mos të I bojmë dam askujt. Për arsye se na jetojmë Kosovë dhe spaku do të I kontribuojmë vendit tonë para prakisht. Këto e kom zemër, këto e kom, domethënë, ideologji, domethënë, që kur se I kthejnë mbrapa, edhe kur nuk mundohen me zbe, për arsye se puna jonë zdo t'i kontriboj, ose t'jepi produkt, ose t'jep bim, ose frot, vetëm komunitetit tonë. Po do t'jemi zbashku, t'bomi me gjitha komunitetet, edhe majorancën, edhe gjitha ta që jetoj dhe veprojnë Kosovë, ta lullzojmë Kosovën edhe ta bojmë që shumica e kanë cekë do me donë prej dashuris, prej zemër gjënsis, ta bojmë Zvicër. Pse mos ta bojmë kurse se kemi mundësi. Edhe që jetoj dhe me gjithë, duke e dashur një një qetrin, duke përkra një një qetrin, duke I asistu një një qetrin, duke punu bashkë edhe duke përparu bashkë. Kjo është ondra ime ke marrë të ekran. Pa marë parasysh ka mendojnë tjerë, unë mendoj gjithë pozitiv edhe mendoj gjithë që na jemi njerëz pa dallime ngjyrë, pa dallime racë, pa dallime gjatësi, trashësi, do të jetojmë bashkë jo vetëm Kosovë, se jemi në shekullin 29. Kjo është dëshira ime që të ketë paqë në botë. Që njerëzit që ka nevojë për ndihmat na hipet jo vetëm neve, po gjithë organizatave botënore, ta përkrojnë dhe ta përqafojnë ndihmën. Ta ndihmojmë gjitha fushat, gjitha aspektet, qofshin ato në aspektin e humanitetit, qofshin aspektin arsimor, edhe qofshin gjitha fushat që I përkasin jetësor. Nëse s'ki diçka më shtu, besoj se ki mjaft më shtu, po koha s'po të premton, ne të falenderojmë që shumë profesorje. Fjali, vetëm dy fjali të të mundona ta përsëris atë emocionin tem që e kom zemër. Pa marë parasysh regjistrimin, mos e meni këtë regjistrim se kemi ndo një interes komuniteti egjiptian apo komunitetet tjera. Po të regjistrobi dimi që të më pleshtë ku jemi.
se përmes regjistrimit besoj se do të kemi shumë subvencione, shumë do të mundsojmë edhe qeverisë që ta di shumë mire ceke, si në aspektin ekonomik, si në aspektin arsimor, ta din edhe ata do me mund të kemi, e kanë edhe ata destinacion se ku me vepru, ku me punu edhe ku me radu. Edhe fjalia ime fundit, unë e kom një moto tjetës urreqje për askënd, paq për çdo secilin. Kjo është motoja ime kryesore që ja kisha përcjell gjitha kombeve dhe kombësive në gjithë rrugën e tokës. Allahu i lutet. Kjo është realitet. E falenderoj edhe një herë shumë kemës zotnisë nga Kanada, që unë respektoj shumë, e një familjarisht njihemi në gjitha fushat si familjarisht, si shoqërisht, i përsëris gjitha ta pjesmanës që kanë marë pjesë këtë live këtë qëtë, që e kanë hunë dështë akohën duke në ndëgju, edhe i përshëndes duke i dëshiru shëndet, të mira, paq, mirësi, harmoni familje, edhe që këtë muj shajtë të kaluj me të mira, edhe të apresu festën tonë islami me të mira, duke i uru edhe tjerve festat e tyne, pamparë parasysh ka i kanë, gjitha kombe dhe komësive, gjitha religioneve, t'ju urojmë shëndet të mira se vetëm një Perëndi e kemi të gjithë. Prandajmë të gjithë mendimet apo grupet religioze të adojnë atë krijus që nga ka kriju neve gjithëve. Pa dalime. Allah është problem, Nasër. Nasër, falemderojmë shumë, unë po kam një shka problem rjetë, sot, si kur qëllim ishtë këpë ndohë. Shumë falemderojmë edhe gjithat mira të ty familjarisht. Falemderit, s'ka në një mirë, një uroj shumë shëndet. Zotë i trujt kora familës. Do ta marrim një djalë të ri, është pjesëtar i komunitetit tonë egjiptian nga Fush Kosova, emri i tij është Ardian Krasniqi. Ardiani është tani për tani i punësum si përfaqësues i komunitetit egjiptian në Agjencionin e Statistikave të Kosovës, me shkurtesën ASK. Pra, përmes Ardianit do të kemi mundësi të njoftohemi më gjënsisht, më detajisht në për mënyrën e regjistrimit. Pra lutim Kemalin me kyçë Ardianin këtu në emision. Po, patjetër. Ardian ma dërgoj kamerën, edhe vazhdojmë. Shpërndone, i lutem, qëni lojka zemrë se për në raportojnë në faqen. I falim dhe për komentet të bukra që i keni, a lojë rujtë të gjithve. Egjipjani i bukur, përshëndetje tini, aspena. Nëse qojnë komentus të zemrë ose e shikus, emisioni e ka fëqin më të fort, e shka është kështë? Pa tjetër është që ka njerë që na ofen, na reportojnë faqen e shtut, një lojka zemrë të thëtë në kokë për përën, emisioni është gjithë regull, po sërmoj njerë, dhe që thështë në skim, sërni ndonë. Ardian mirë se erë dhe bote. Përshëndetje për gjithë pranishmit. Mirë se e Ardian. Ardian, unë prezentova ty, këta ndëgjustu që kemi prezident, besej se ndëgjum, pra Ardian Krasniqi, përfaqësuesi komunitetit egjiptian, në Agjencionin e Statistikave të Kosovës, ASK, do më thonë në kuadrët të Kosovës, shtetit të Kosovës. Ardian, ma tutje mundesh mu prezentu dhe vetë, mundesh me na informu me procedurën, rreth regjistrimit.
Atëheri falemnderit shumë për ftesën, që zërasin që të i falemderoj të gjithë të të pranishmi që ka ndo kohën me në dëgju për procesin e regjistrimit edhe më informu për këtë proces. Unë jam Ardian Krasniqi, vi prej Komunës Fush Kosovës, jam student i Fakultetit Juridik në vitin e dytë, po ashtu në jetën ko nga nëntori vitit kaluar, kam pranuar pozitën si përfaqësuesi komunitetit egjiptian pranë Agjencionit Statistikave të Kosovës. Agjencioni Statistikave të Kosovës është agjencioni i cili mirret me gjitha statistikat e Kosovës dhe pyetësort dhe analizat që bëhen për çdo interes të shtetit të Kosovës. Një prej analizave që të kam bërë tash prej sotit që ka filluar zyrtarisht është edhe regjistrimi i popullsisë. Regjistrimi i popullsisë është një projekt goxha i veçantë për çdo shtet edhe për shtetin tonë. Regjistrimi i popullsisë bëhet një herë në 10 vjet. Sfundin e Kosovës bën në vitin 2011 dhe për shkaku i pandemisë nuk ka mujtë me vazhdu në vitin 2021-2022 prandaj është dosh më ushty edhe me fillu nga data 5 prill të vitit 2024. Unë si i ri, shfrytëzoj rastin që me iftu të gjithë egjiptianët Kosovë dhe diasporë që t'ju përgjigjen ftesës të Agjencionit Statistikave të Kosovës dhe të regjistrohen ashtu si qysh ndihen dhe të rritet numri i cili njihet zyrtarisht në shtetin e Kosovës. Ne jemi duke punuar çdo ditë në mënyrë intensive në qendrën e Agjencionit Statistikave të Kosovës. Ne vetëm edhe sot kemi punuar edhe pse është weekend, po të e po që puna është shumë ngushtë dhe ka punë me tërë Kosovë, nuk ka punë vetëm në një komunë. Neve na u dashtë që me dalë edhe në weekend edhe me punu. Unë pëmënona që pika shkurta me u tërgu për procesin edhe qysh po vjen, po kurdo që jo dëshironi me bëni ndonjë pyetje lidhur mbi procesin, keni drejtën me më dalë aty ku dëshironi. Andian, do të pys pak unë ty diqka, mirë po të ishto ato që ka ishe të arsyshme që do të një ditë opinioni lirisht mundesh gjatë bisjetës me shtu. Qëpar detyre ki ti personalisht në këtë farë në Agjencionin e Statistikave të Kosovës, që ka punon të aty? Në Agjencionin e Statistikave të Kosovës janë të gjithë përfaqësues prej komuniteteve, prej egjiptian, ashkali, rom, serb, bosniak, turk, goran, prej egjiptianve kom fati që jam one. Jemi një ekip mobil i cili kemi përgatit konfigurimin e tabletave, të laptopve, hartave digitale, po ashtu edhe kemi shpëndar pakot të cilat do të bëhet përfshirja e tabletave, laptopave dhe materiale shpenzuese për regjistrimin e popullsisë. Një të nku, unë si Ardian në Agjencionin e Statistikave kam përgjegjësi që çka do që flitet dhe mirret për komunitetin egjiptian të jem mendimin tim dhe të jem prezent gjatë asoj bisedës dhe nëse gjatë regjistrimit do të ketë vështirësi për komunitetin egjiptian në një X komune. Unë si Ardian do marrë një përfaqësues nga Agjencioni i Statistikave të Kosovës dhe të shkojmë të ajo komunë të përcjellim gjendjen se ku qëndron problemi, por qëllimi jonë kryesor është që të përfshijmë të gjithë komunitetet dhe të rrisim të gjithë numrin dhe të shtojmë banor të cilët nuk kanë pasur fatin dhe mundësin të regjistrohen në vitin 2011. Mirë. Adrian, në Agjencionin e Statistikave të Kosovës, a je vetëm ti i punësum, vetëm nga njën, nga komunitetet, apo mund me kënë dy? Jo, për fatë keqë, gjatë kësoj periudhës, gjatë komplet procesit të regjistrimit, projektit, është nga një përfaqësuesi komuniteteve.
dhe unë jëmë delegu për entit punësimit në Fësh Kosovë, jëmë delegu si përfaqësues në agjension, me dëshirë dhe me synim që do të kemi përfaqësues edhe në agjencionin statistika për anketa tjera që do të zhvillohen jashtë regjistrimit popullsisë, po mbetë që të shifet dhe të kërkohet nga përfaqësuesit tonë që do më zdo të kemi një përfaqësues edhe në këti institucion. Mirë, qëfar organizimi tjetër ka në Kosovë përveç agjencisë statistikave të Kosovës që luan rol të madh në regjistrimin? Për shembull, kam dëgjuar atë natë në lajfin tjetër, Artan Berisha është në kuvendin komunal të Gjakovës, i punësum diçka si mbikëqyrës, apo? Po, çdo komunë do faktikisht e ka këtë grupin të cilën e menaxhon regjistrimin e popullsisë, kuvendin komunal, dhe në çdo kuvend komunal është paraqitur që të jetë njëri nga anëtarët e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian në atë komunë, ku ne si agjision do të bashkëpunojmë me KKR-n, dhe KKR-ja do të zhvilloj bashkëbisedimin dhe shpëndarjen e tabletave, laptopave tek regjistruesit dhe mbikëqyrësit e asaj komune. Adrian, kush ka rol, sigurisht se ju po se po, çfarë roli, do me thonë, ka mbikëqyrës edhe ka regjistrues, apo, në këtë proces? Po, roli kryesor është mbikëqyrës dhe regjistrues. Regjistruesi ka për qëllim dhe për detyrë që të dalë në çdo shtëpi, të kryej ankete me krye familjarin, të zhvilloj ankete me krye familjarin, dhe mbikëqyrësi e ka për detyrë që të verifikoj anketën nëse është zhvillu në mënyrë të drejtë dhe nëse nuk ka gabime, po të njëjtën kohë ka detyrë që të shkoj të përsëri në ato shtëpia dhe të merr konfirmimin nga krye familjarët nëse Ardian Krasniqi ka qenë me zhvillu intervistën ose jo. Kjo është një metodë që nuk mundën me u bo kesh përdorime nga manipulime ose kesh përdorime nga regjistruesit dhe të kryjnë anketën nga shtëpitë e tyre, por regjistrues mbikëqyrësi ka për detyrë që të vizitoj qarkun të cilin është i përfaqësuar dhe të cilin e ka për detyrë me regjistruesit e tij të i intervistoj të gjithë banorët dhe të gjithë banesat të cilin gjinin atë shtëpi. Adrian, a keni rregullore të caktuar ju apo nëse i informuam sa regjistrues të dalin për me regjistru popullatën? Sa? Dhe një regjistrues në një lagje apo duhet gjithmonë me qenë nga dy, që shkon këtë procedurë? Agjencioni statistika vde javë dhe kalume... Po në dëgjohet në tjerë djamë, një telefon? Vetëm një sekund të shikoj. Sa të zotë që ka mundësi me nërë të telefonit. Se ma shumë po një e të na, po më doke se të ti. Po më doke që të tash është në regullë dhe pas... Mirë është, në regullë është Ardian, mirë është. Do me thonë, sa regjistrues duhet të dalin, a është e caktume me regullore, apo spontanisht, apo qysh, me qëllën po të pyti? Bikqyrësi, më vare prej qarkut, e ka obligim që t'i ketë 5 dheri në 3 regjistrues që do i koordinoj dhe do i mbikëqyrë gjatë regjistrimit popullsisë. Nëse një mbikëqyrës me një qark, me një lagje, ta shpetem lagjën 029, i ka 3 ose 4 mbikëqyrës, në 4 regjistrues, a i ka për detyrë që të veshgoj punën të cilën për e bojnë ata dhe të njëjtën kohë dhe delë në teren dhe të shikojnë nga ofër që a jonë kry anketat me sukses dhe a jonë shprej mirë dhe a jonë sjellë mirë regjistruesit me krye familjarët të cilët kanë zhvillu anketën. Tjetër pyetje, Adrian, pe marëm për shembull konkret lagjën e Fush Kosovës, aty ku banon ju, ajo po thirret, çfarë thirret lagja juve? 28 dhe 029. Mirë, a keni aty, a o caktu mbikëqyrësi për atë lagje, a e në caktu regjistrues? Po, apo jo, për këtë komunën regjistrues?
Na kemi kërku që jo vetëm për komunën e Fushë-Kosovës, po për gjithë komunat e Kosovës ku përfshihen dhe banojnë komunitetet romashkalie egjiptian të intervistohen nga këto komunitete. Tek egjiptiani të shkoj të egjiptiani, të kashkalini të kashkalia dhe të rome të shkoj e romi. Ashtu kërkesa jo në zbatu, por ka prej atyre lagjeve të cilat interesimi nga të rinjt dhe trejat e komuniteteve ka qeni vogël dhe në pamundësi që të përfitojnë të rinjt me rolin e mbikëqyrësit ose regjistruesit, është dashë të dhurohet ky rol një shqiptari ose ndonjë komuniteti tjetër i cili gjua është e njëjta dhe nuk mundën u keq kuptu gjatë plotësimit të anketës. Po në komunën e Fushë-Kosovës, i kemi 3 mbikëqyrës nga secili komunitet dhe i kemi 4 regjistrues ashkali, 3 egjiptian dhe 2 ram. Fushës mbikëqyrës për komunitetin egjiptian komunën e Fushë-Kosovës, masi i vjen ti nga Fushë-Kosovë në informat. Është Same Gashi, është një ri, një student i vitit 2 ose 3 shkencat kompjuterike, është një djalë gojja i suksesshëm dhe po besoj fuqishëm që në Fushë-Kosovë do punojmë fuqishëm të gjithë së bashku edhe të ngrisim numrin i cili ka qenë në vitin 2019. Po, regjistru sa janë? Më thonë dhe regjistrues janë për komunitetit egjiptian 3. Mirë, Adrian, këtu në se i përket në kuadrët Kosovës, a je informum për gjithësi përveç Artanit se dim në Gjakov, a je informum a kem edhe në bikëqyrës tjerë në komunat tjera? Po, ashtu që që të ka, në gjdo komun janë këkëret, në komunë e Fushë-Kosovës është edhe bashkim Krasniqi, njëri edhe babi em, po edhe në çdo komunë tjetër janë KKR-et të cilat e kanë për obligim që të dalin dhe të verifikojnë bazën ose qendrat ku jetojnë komunitetet dhe përmes numrit të komuniteteve, të populatës, aty vendosit edhe numri i sa regjistrues dhe sa mbikëqyrës do dalin, po ka numër të madhë të regjistrues edhe të mbikëqyrësve të komuniteteve, aty ku jetojnë komunitetet, do të ketë çdo komun do të ketë regjistrues dhe mbikëqyrës. Une sot e kom diskutu pak çështjen e Artanit, se e kemi vetëm Artanin regjistrues në komunën e Gjakovës, se kom diskutu me personat kompetent, por çavle me theksu është që ata më kanë informu që edhe në komunën e Gjakovës ka mbikëqyrës të komunitetit shqiptar, po cilë do operojnë në lagjit ku jetojnë komunitetet. Ata thjesht kanë dash me bo një laramani, që edhe regjistruesi i komunitetit egjiptian të shkoj të familjet e komunitetit shqiptar, po edhe regjistruesi i komunitetit shqiptar të del në familjet e komunitetit romashkalios e egjiptian. Na të rego për mënyrën e regjistrimit. Në Kosovë si parashihet regjistrimi? Besoj se janë ato venet kompetente ku do të me shku më regjistrua, po? Jo, në vitin 2011 regjistrimi u zhvillu përmes letrës pyetësorit në dorë, tani në vitin 2024 do zhvillohet përmes mundësisë kapi, është me tablet, çdo mbikëqyrës do ketë tabletin e vet, do jetë i furnizuar me 4G, me internet, po ashtu do shkojë të çdo familje dhe të kryë intervistën me krye familjarë. Po, ashtu është, do me thonë regjistruesit që shkojnë, po, pyetje shumë me venë është. Regjistruesit që shkojnë për familje me regjistru. Çdo familje në Republikën e Kosovës do hyet dhe do qilë të ajo derë
Po ashtu është kusht theksohet që nëse një det nuk gjendet një familje egjiptiane në shtëpi, a nuk prish nuk punë se regjistruesi e ka për obligim që 3 herë të shkojë te ajo shtëpi, dhe në momentin që mbas 3 herë nuk mundet me ra në komunikim me këta, fshinjet ose kushit mundet me i tregu edhe me njëftu. Ardian, ti din se në diaspor kemi pjesë të madhe popullatës tonë që jeton, shumë jemi të interesum për procesin e regjistrimit, atëherë na informan, neve diasporës, ne sa ndëgjonum, po tash për kërkojmë prej te direkt, aqë sa din na informon, nëse si e informum edhe ti aqë mirë, lirish më shpethon nuk jam i sigur, do të më prit prapa lo mu informu. Unë sa ndëgjova, ne diasporës, ka shumë prej popullit tonë që kemi në shtetësin, unë e kom për shembull në shtetësin gjermane, dikush e ka atje zvicrane, kemi të drejt, gjithë se qysh edhe ne mu regjistrua, po, edhe pse kemi në shtetësin e huaj. Pa tjetër, në kjo aplikacioni, ose vejpi që do hapët për persona diasporën që cëllët nuk jetojnë, nuk janë persona rezident në komunën, në shtetin e Kosovës, mjafton që të ketë një kartë identiteti, një numër letër njoftimi, dhe ajo do regjistrohet si banor jo rezistent i Kosovës. Mirë, nëse unë kam në shtetësinë gjermane, tashtë Ardian, edhe nuk ka më dokumentat Kosovës, o duf krejt mi dërgu, o të jënë pavleshma të dokumenta, e kemi vetëm një nështetësi. Më duke të ditë në atë emisionin e kalumë që ishtë vetoni, Artoni, thanën se më duke të mundet me dokument prindve, duke e tregu se prindi është Kosovar, ka qenë një Kosovës, apo kuptan, me numër personal një shka me. Këto jënë dy alternativa, momentin që ju e keni një familjar në Kosovë, mjafton që edhe familjari juaj mund të më regjistru kur vjen mbikëqyrës regjistruesi në shtëpi, mjafton vetëm vitin kur keni lindë edhe vitin kur jeni dalë, jeni shpengul nga Kosova, për këta që nuk posedojnë ndonjë kartë identiteti ose dokument, po për këta që kanë letër njoftim ose një numër personal, mjafton që vetëm me diktu në aplikacion dhe aplikacioni automatikisht është i lidhur me sistemin e Kosovës dhe ju nje. Shumë rregull. Jemi të kënaqur shumë mas edhe ne me nënshtetësi të huaj që kemi drejt mu regjistru. Besoj se shumë kohën e ka gëzu këtë lajm. Sa i përket aplikacionit ose platformës cëllën do të bëhet hapja e saj, është dashë zyrtarisht sot me qenë hapja e saj, kom bisedu me persona kompetensat në agjencionin e statistikave, me kanë thonë që deri të hanën janë duke bëtë pa mundërin që me hapë platformën, sepse ka një ramje sistemit në platformë dhe janë duke punuar edhe në vikend që të hanën të bëhet zyrtarisht edhe hapja e platformës dhe prej të hanët të keni mundësin të regjistroni edhe jo në një diaspor. Që është më e mira që në platformë nuk theksohet orari, mundët që edhe në basorës 4 pas ditës me u kysh në platformë, edhe automatikisht jo mundi me u regjistru në listën jo rezistente të Republikës tonë. Do me thonë, formulari do të punohet që tjetë platforma online, me pas drejt njërë online mu regjistru. Po, dhe i të hanën po pretendojmë që me qenë aktive. Mirë. Ardian, pytje, mendoj se pytje fundit, ose që ka ndikush diçka me rëndësilit pytin, a kanë përfundu këto vende, këto që kanë pas drejt të popullit tonë, komunitetit tonë me konkuru, mizon këto vende, apo ka ende vende
opuna që munden me hy me kontribu në procesin regjistrimit, pjesëtar të popullatës tonë. Numri, thirja për regjistrus ka qenë deri javën e kalume, tashmë vëç është përfundu, po e mira kësaj është që agjensioni ka mendu që edhe momentin që një regjistrus largohet nga vendi për e kësë arsye ose është i sëmur, ka mendu që një numër prej regjistruesve të lënë ekip rezerv, edhe çdo komunitet ka regjistrues dhe mbikëqyrës ekip rezerv, që në varë prej arsyeve nëse përfundon me fatalitet ndo një rast ose për x arsye, po e thëmë, momentin e parë që ju do të më u larguaj regjistrues ose mbikëqyrës nga pozita, do vinë në pozitën e ti një regjistrues ose mbikëqyrës që ka qenë rezerv. Ardian, ve bjala po të pyt, për shëndetje, pyti për Ardianin, a jeni pajisur me material, broshura, laptop, iPad, ju si komunitet, ne si komunitet? Po, të na vesëm që i kanë dalë në të premten, kanë qenë një ekipë informuese, edhe kanë shpërnda broshura edhe materiale shpenzuese informuese për regjistrimin e popullsisë. Shumë rregull. Një pyetje kam unë, Ardian, sa ke po, sa ka qenë aktiv, ose sa është aktiv komuniteti jonë, pjesëtarë të komunitetit tonë, mocanika të to, në këtë proces që me kontribu, a kanë qenë aktiv, apo ka mungu aktiviteti, e kanë lonë si asgjo këtë punë, kanë mujtë me qenë dorëta ma aktiv, ma shumë me kontribu. Gjithmonë ka hapësirë që me dhonë na si tri, si treja të komuniteteve, edhe në kitë sferë, kitë regjistrim, ka qenë mungese madhe e informimit, po ashtu edhe interesimit të komuniteteve. Me thonë drejten, këtu pa dosh që me gjuku asë kanë, po edhe interesimi, më varët ku ki informim, edhe informimi nga përfaqësuesi ton ka qenë pak i vogël, edhe nuk mjafton që në 3-4 ditë të fundit të regjistrimit me dalë dhe me informu popullatën, po që është e mira që Agjensioni Statistikat Kosovës është duke e bo përgjedhje në disa OEQ-ve të cilat do kënë nga një grant për informime dhe kampanje vitisuse për komunitetet në përgjatë këtyne 3-4 javë që janë për regjistrim. Mirë, unë e betë pëjtë se për sot për Ardianin mjaftojnë të pytje, Ardianin spjegojnë mënyrën gjatë javëve tashme do të kemë prapë emision online, do të kyqim edhe përfaqësues tjerë. Emisionet do të kenë tila, do të kenë karakter apolitik, do të kenë karakter kombëtar, pa morë parasysh nga cila parti e jona pozitare apo pozitare, pa morë parasysh nga cila OEQ që kontribuan komunitetit egjiptian, gjithë janë miqësordhën, mundën me në dërgu mesazhe, ata që dinë që janë kompetent me në emisionet e ashme me kontribu këtu duke i pjegu popullatës. Edhe, si kur prapë përsëriti, ka njerë që në kyqë pak me vonesë, ata që mendojnë se mundën me kontribu për mes këtyre emisioneve, me ndihmu popullatës në mënyrën e regjistrimit, me motivu mundën një lirisht më kyqë, nuk jemi të një anshëm as pak, pra dërgoni e mojle, dërgoni shkresa, une do t'ilus të gjithë ata që i njofë, ndoshta bëj gabim pa qëllim, me të vërtet pa qëllim nëse dikon nuk e thrasë, po jeni të lirë. Edhe ju lutem prap, ju lutem Ardian për fillim momentin ti këtu, ju lutem me të vërtetë që kontriboni, mos ju thras ka 2-3 herë, unë e shoh të arsyeshme që do të më kontribuoj këma njerëz. Komuniteti egjiptian ka shumë intelektual, nuk është marrë për popullin e vetë me fol, nuk është nëse ju duken këto emisione këtu kur gjë, unë e di se kryetar të shtetit përmes këtyre emisioneve, nëse platforma të tjera, ndoshta më profesionale, i mbajmë lidhje takimet. Kështu që mos i zojnë asgjë, na me
momente nëse dikush krun, nëse dikush na na nënçmonë, na kritikon, atë shumë zot mirëmi, se të morëm ofër bonus, dhe ti kontribon me kjo vetëm në mënyrë pozitive. Kështu që me të vërtetë i thras të gjithë ata njerëz intelektual veteran, këta gjeneratën e re, partive politike, pa marrë parasysh funksionin, letë kyqen, letë të informojnë popullatën. Marrë në kështë të popullin të orë me full, bile disa që kanë edhe obligim, përveç se kanë obligim moral, kanë edhe obligim ndo këtë shtetër, më thëmë, komptar, se janë, më sprejnë ata shkështo, ne me të këti komunitet janë punësu, shkurtër që, e kanë, borgja kanë këti komuniteti, me dalë hakesh, e me informu. Po folje pak, pak keqë kështo, me të më mërë një negativë, Allah i le. Ardiana, ki diqka me shtu? Jo, ne po duhem ju falenderu edhe njerë juve për mundësin që na keni dhanë dhe ju përgjizoj për këtë iniciativë. Është iniciativë shumë dobishme që ka mundësi sot dhe na ka pa dikush edhe o informuve dhe nesër i shka një registru së shpia edhe dim për çka i ka ardhë. Po të njëtën ku i bëj thirje dhe i los të gjithë komunitetet në e veçati komunitetet egjiptian që të del në regjistrim, të përfshi në këtë regjistrim, është një projekt i cili vjen 10 vjetë njëherë, është projekt shumë i rëndësishëm për komunitetin, përgjësi për shtetin, i lësë që mënyrë masive të pranoni, të regjistroni, të pritni dhe përstjelni i regjistrusit mirë nga shtëpit të juaja, dhe njëtën ku një informim nëse zdi aja u dhash fillim, ajo shtepi, aj krye familjarë cili nuk do të pranoj me u anketu prej regjistruesit, do ketë gjobë gogjat nalt prej shtetit, nëse si jam i sigur po në bi 2000 euro, edhe nëse vetëm dikosh nuk pranon me u intervistu, atër do gjobitet, dëshira jonë është që krejt mu intervistu edhe asë një antar i komunitetit mos gjobitet, por si cili do mbojnë bërgjësin e vetë. A neve në takon që me kry obligimin tonë, me informu edhe me nejtë nga tyre, shtu që une i thashe edhe njerë nga e hanja, do jem aktive edhe në teren, në gjdo komun, njëtën ku do jem edhe në qendër, në telefonata, për komunitetin egjiptian, aji regjistrus në bikëqër gjdo ketë probleme në teren, alirisht mundet me komuniku, edhe unë bashkë me stafin asikës, do mundohemi që të gjejmë një zgjidhje. Do me thonë, përthu se regjistrimi është edhe në interes e do e në dobi shtetërore, do e mos do të më regjistru, nëse popullë nuk regjistruat, kanë gjobë, kanë dinim pra. E Vebjala, ka një pyetje më rëndësi, pishof këtu, mirë që në më kaloj, thot Vebjala, kështu, pse në komunën e Klinës nuk jem pajisur ende me laptop e iPad, dhe në thanë që është mungesë në nivel vendi për të pajisur me tri komunitetën në fjallë egjiptian, Romë, Serbë. Unë personalisht si jam i pajison ende me laptop, asë regjistru si im me iPad, ende jo. Thuj VB Ailes që mësu me rakas, dhe i të hanë në slargo, të gjithë komunitetet cilët janë aktiv ose të kështë në regjistrim do pajisen. Problemi është që sot këmë bashkëbizedu me zyrën e Gizit, është që qarqet për komunitetet, jonë pështjel, po nuk jonë ditë sakë se ku cëllë komunitetet banojnë, edhe këta kanë dosh me verifiku edhe këtë vikend, edhe që ata jonë dojnë ekipet prej ASK-së edhe ekipet mobile prej entëve të punësimit, që me verifiku të cëllët lagje ku banojnë komunitetet të ramë ashkalios e egyptian, edhe të hanën që me startu në atë zonë i njëti komunitet, i njëti në bëqërës ose regjistrus i të njëti të komunitet. Adrian, dhe të më të bonë një pyëtje, sepse po kom komente,
Qysh është mundësia për diasporën që të regjistrohen? Pa më parasysh kësaj këtë. Ashtu që të cekëm edhe në fillim, është përgatit një platformë online. E cëla... E ndë gjova, po kam qef edhe të tjertë. Unë ende nuk kam pas qasje në atë platformë, platforma është dashtë dhe që nga data 5, nga data sot që të filloj zyrtarisht, por për fat keq ka ra sistemi, ashtu të mu arsjetoni në zyre, edhe okay. po pretendojnë që nga e hanja të lansohet platforma dhe të kemë mundësi të gjithë diaspora të adresohen. Okej, okay. Adrian, pyetja ke edhe shtot se dorsta nuk e kum asisht në cek mirë, si është mundësia me regjistru këta që jetojnë diaspor e nuk kanë asnjë familje në Republikën e Kosovës. E se ke njerë, po se kanë dëgjuar, no, edhe njerë tutëm edhe vazhdojna me tjerë, besaj. Po, për këto, regjistrimi i diasporës është në dy mundësi. Një familjar i cili jeton në Kosovë, mund të me regjistru familjarin tjetër i cili jeton jashtë, po një të nko, familjar të cilët, ose krye familjar të cilët jetojnë në diasporë dhe nuk kanë familje në Kosovë, atëherë për ta është krijuar platforma online, e cila po bësoj Britanës dhe jetë aktive, dhe për mes platformës do e parashtohen pyetjet të cilat ne e kemi përgatit, Agjencioni Statistikave ka përgatit, do i parashtoni që aty në pyetjeve dhe automatikisht jo do e regjistruani. Faleminderit. Platformës online. Faleminderit shumë, Ardian. Okej, okay, kam vazhdu në tutë. Se... Ja të faleminderojmë, Ardian, dhe shpresojmë se kontributit nuk do të mungon informim atje të regjistruzve tidin qëfar dhe tyri ke, sa më nëshme kontribu, qërë do të me kontribu, të faleminderojmë shumë. E në të gjove, Ardian, të shumë. Në cia është imi, a faleminderit shumë, edhe njerë unë iftoj të gjithë aktivistit dhe gjithë pjesëtarë të komunitetit egjiptian të aktivizohemi në këto 2-3 javë të regjistrimit, edhe regjistrimi vjen një herë dhe në 10 vjet të kemi një të ardhme të mirë për fëmijët tonë, këtu bazohet edhe ardhme e fëmijëve tonë. Kur përfundon definitiv regjistrimi? Me 17 maj. Me 17 maj, qashtë. Qëllimisht pyeta do të me ndëgjoni ashtu. Kemal, sa njerëz i kemi këtu online? Patëm valla, këtë gjë po mirë, dikun 100, po janë jashtë shumë kartë. Mirë, në regullë, dhe që kështu. Mirë, Adrian, edhe njerë të falemderojmë shumë për kontributin që ke vonë, besoj se kush është prezent këtu edhe këtë emision e lajmë të regjistrum, edhe mund me ndëgju pas. Pas kësoj kohë, besojmë se i ke kontribu mjaftë së për me mu informu rëtë regjistrimit. Faleminderit, Adrian. Shumë natën. Pra, Kemal tani është mirë me vazhdu me Qelnezirin, eftojmë Qelnezirin, letë kyqet këtu në emision. Orë në Qelnezirin, në dërgo kamerën. Mundesh me lidhë që Qelnezirin, kemo. Po. Përshëndetje, shpërndone ju lutem, mos të vjen numri ju lutem, se është më rëndësishme të ndëgjojmë këto. Është në Imam, përshëndetje. Përshëndetje. Zotë e zëri, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, faleminderit shumë për festën. Qir, a ju mirë gjithsi? Po mirë, mirë, nuk është shumë keq, se i kam thënë tonë, besoj se unë besoj se Qelë nuk është diçka e keqe, është shumë e rëndësi se Qelën gjatë bisedës private që patëm befasoj, edhe, a për ndëgjohë Qelë, po mësë po folë diçka, për ndëgjohë, së për ndëgjohë, jo. A për ndëgjohë në Qelë? Po, unë së për ndëgjohë, Qela, me të vërtetë e falemderojmë Qelën që kështë këtë emision, edhe interesant, në qelë që në tregove, lirish mund është me tregu dhe këtu është pak ndo bit njerëz me di që ka mund me ndodha, lidhje me...
gjendjen shëndetësore. Nuk është shumë tragjike, po ish pak. Ja, nuk ka. Shpërndoni, ju lutem, shpërndoni. Unë e kam bërë publike me qëllim, pasi se kur luhatët besimin njerëzit nuk besojnë se jetës mund. Ashtu. Jam detyruar me bë publike. Sponihet. Nuk po dëgjosh tani se. Po. Mirësh. Apo mini tash? Po, mirësh. Tash po. Ta kuptojmë se një social, një shoqëri, një subjekt politik ndërtohet vetëm bazë besimit. Nëse qaj të shri, nuk e ka besimin e enketit, nuk ka vjen në razhjim atë kutje. Ka ata ka mëndu që është ma mirë se shokë të mi ka din që për momentin gjendja shumitore janë një ashtu kja. Nuk është për shumë të gjithë që të efë, një po, nëse nuk i një njerëve që ka për të klasin, nuk është mirë me një dhe në shumë diskutime të tëra. Dhe ndosë asan të me një, që edhe pëse të kompanë që në të pasmuj me një. Ofrojmë ofër pak qelo me muni ma shumë dush, ofrojmë ofër, a bon? Po, që mirë. Mirë, dhe se që tash, a për njëmë tash ma mirë? Pak ma mirë, po. Po, jëmë kam hy, jëmë kuj sonë të, por jo në cilësi një antarë i kërësijet një subjekte politike, ka në cilësi në një antarë i kërësijet një sociate, një po jëmë kuj si një veteran. Veteran i qeshtës kontare, për më arsitu punën dhe aktivitetin tim, një që popullit a kuptej se pse është rëndësishme që të regjistrohemi me emrin e vërtet kushtetues egjiptian të Kosovës. Pra të arsitu dhe ndohë që të kishim tonë të milu, dhe të shprej gjithë emocionet e mija të serizimi popullit është vula një komuniteti, vula një popullit, nga shteti i cili janë. I ndëruar i popullit egjiptian, të ndëruar Kosovar, të ndëruar popullit është një proces shumë i rëndësishëm, sepse nga ky proces besoj që do të dalim më të fortë, si në rastin ekonomik, por edhe në rastin politik. Sepse një numër i konsiderueshëm i popullatës egjiptiane na jep me besu se shteti i Kosova do të vazhdojë të na përkrahë të në aspektin ekonomik, social dhe politik. Kosova ka bo një hapë shumë të rëndësishme. Demokracia Kosovës në kanë thunë se njerëzit që e jetojnë Kosovë e kanë të drejtë të shprejnë vullnetin e tyre në një të hapë. Kurse tuta e Kosovës në e ka hapë gjitha dyre të botës. Sepse popullata egjiptiane për herë të parë në historinë e këtij populli ekziston si popull i pranuar në një konstitutë të një vendi të pavarur dhe demokratik. Egjiptianët e Kosovës janë popull i pranuar me ligj dhe me konstitutë në Republikën e Kosovës, prandaj nuk duhet as pak të hezitojnë, por duhet haptas të shprehin identitetin tonë kombëtar. E identitet i një kombëtar është egjiptian të Kosovës. Nëse Kosova na ka dhënë drejtën se ne jemi në konstitutën e Kosovës, tani është rrova jonë që të arsitojmë këtë drejtë në avasteti në Kosovës. Këtë arsitim mund të arrim vetëm nëse i shprejmë ndjenja tonë e kombëtare dhe rezistohemi ashtu si që jemi dhe që jemi egjiptian kosovar. Në kohët më të hershme, unë e kemoj një maj men, kur populli ynë ka qenë vetëm numër. E kemi plus të numër të tjerëve, të kërharu dhe vjetën. Sot nuk kemi asë një ashti, se të plus të numër të asë kuj, sepse jemi legitim dhe duhet të shprejmë në shumë kënës si ndjenja tona kombëtare dhe të shprejmë identitetin tonë kombëtare në njërë të hapur, sepse ligji dhe konstituta e Kosovës në mbronë në zaste. Unë e shtaj popullin tim kosovarë, egjiptian, se të përgjigjit masovikisht regjistrimit, sepse në fund fundit kjo është obligim, që shtë Adriani, obligim shtetëror, që të regjistrohemi, që
ishte për ndryshe edhe do të dënohemi nëse nuk i përgjigjemi këtij ekzistimi. Ka shumë e drejtë, sepse edhe në kohat më të lashta, në mbretëritë ndryshme, në përbot, njerëzit janë dënu, është fakt se nuk kemi ekzistuar. A kemi nevojë në dënu tani të ekzistojmë? Unë mendoj se jo. Përkundrazi, ne duhet të përgjigjemi më së miri, të ekzistojmë dhe ta kryejmë obligimin tonë shtetëror ndaj vendit tonë Kosovës. Unë thonë të jo vetëm se po njëm veteran, po mund të thëmë drejten se po njëm një super veteran, kërë njëva të folë Adrian Krasnici. Të shohë aptas, të shohë mirë, që ne si generatë të veteranve kemi lanë një kanë të mapa. Ky djallë, folë asë mirë, asë vjeshën, asë bukur, sa që ne të vërtet me lenë për me kuptu, Gazmaria, popullë dhe gjithjan është nduar sigurta. Është koha, është momenti që subjektet tona politike të angazhojnë djenë si për Adriani, e të si djenë dhe kam jatëshon, në për subjektet tona politike të të jatin shansë të tregojnë dhe vetën të të imbrojnë drejta të komunitetit. Adriani me falenderoj shumë, që të përsa që molla pas kapitin e mollë, kush nuk e din, Adriani është djali bashkën kërësit, edhe përshojnë që fryti i bashkim Krasnicit po ndikon që popullata sonte e kuptoj njërë masovike se duhet darë në zhvistrem, duhet përgjigjë shtetit tonë Kosovët dhe duhet të vazhdojmë, punojmë, veprojmë dhe fitojmë njërë dinitet në Kosovë. Unë po shpresoj që djemë të rritë sonte e patën rastin në bidu jo vetëm Adrianin, por edhe Naserin, edhe gjithë tjerë që thonë të dhëtë tjenë pas njëre, të ta kuptoj njërë për gjithmonë. Se kjo popullata ka arë koha, ka arë momenti, që ta vorrohë njërë për gjithmonë emrin urejtës ma gjithë, sepse ne nuk jemi ma gjithë. Ne jemi Egjiptianë Kosovës, kemi emrin kushtetutë, të flasim gjuhën Shqipe. Dhe ndjenja jonë është Kosova, origjina jonë është nga Egjipti. Që ta kuptojnë gjithë, edhe të mos nga parizikojnë, sepse kjo popullat nuk ka asë një lidhje me ata ma gjukë që kërkojnë dhe mos nga paru, po kjo popullat ka një vedisim, ka një klasë politike që e ohesh këtë të popullë, sepse ne kemi pasë edhe zërën që një klasë, edhe një klasë, ne kemi pasë edhe kute, dhe kemi arrit që Kosovën dorë, Pak më mirë. Dhe të një arrinë që për në shtetit të në Kosovë, të arqetojnë gjithë ato të ka bo shtetit në Kosovë. Pra, nëse arrinë të popullarë, të arqetojnë të gjithë të në Kosovë, në Kosovë, në Kosovë, a e të? Pak do po njësht, nëse ma mirë nëse ki mundësi. Shumë mirë është, bënë edhe pa të dëgjuse, shumë mirë e të njështë. Okej, vazhdo. Besoj që më kene në dëgju, për mu së konë shumë rëndësi. Jo, këtë është mirë, dhe që vazhdo. Besoj që më kene në dëgju, pra apeli i mështë që ta kuptojmë njëre për gjithmonë. Popullata egjiptiane nuk punon asnjëherë as udhëheqësit e saj, nuk punon asnjëherë kundër një populli tjetër që ta ngrisin vetveten. Edhe hiç kisha pas dëshirë që kjo popullata ime ngritet duke shtyp dikon tjetër. Sepse ne si popull kemi qenë shumë të urtë dhe kur në historinë tonë nuk kemi qenë popull që kemi vrarë, që kemi masakruar. Por kemi qenë gjithmonë liridashës. Dhe kemi qenë njerës që kemi ndihmu Kosovën tonë në momentet matë shtira, kër është dashë ma shumë ti. Nëse Kosova tani
Na ka dhon drejtën se ne deklarohemi lirisht ato s'ka jemi. Pse të mos e shfrytëzojmë? Hajde urdhëroni ta shfrytëzojmë drejtën tonë kushtetuese dhe ligjore dhe deklarohemi ato s'ka jemi dhe të mos e përbuzim vetveten. Sepse askon nuk ngritemi duke përbuzur vetveten e duke ngritur tjetrin. Ta ngrisim vetveten në baza të barabarta me gjithë popullin, me gjithë popullatat e Kosovës që jetojnë dhe veprojnë Kosovën. Ky do të ishte apeli im, e unë nëse keni edhe ndonjë pyetje, urnani jam i hapt të bisedoj me Lamatutje. Krem faleminderit shumë për mundësinë që më keni dhënë. Patjetër. Ne falenderojmë që ti krahas gjendjes shëndetësore, unë pak ndoshta me qëllim thash se kur më tregove, domethënë qeni zirit prej një gripi, një grip, që shumë më spjegoj, një vesh ju pas kam mbyllë dhe tha vetëm 30% po ndëgjoj. Po të falenderoj që jelë shumë, pak e që kuptim, edhe do me thonë, le të din opinioni që ka mund më ndodhë të njëra, përshë, prej një gripit, po... Prej një gripit, mund më ndodhë të gjana, mund qashtë për... Përshë, po, që di. Po, dëshirojmë shërim edhe që jelë ti i fort, ti dush për pëllatës, ne dojmë ti shumë, na dush njëre. Dojtë me sen i fort, unë po thamë, na dojtë me arsitu, po. Arsitu punën dhe aktivitetin tonë që kemi bërë. Cilë është arsituimi? Arsituimi i jonë, ma i mirë është nëse popullata ta një deklarot që jemi egyptian. Kjo kështë më qenë arsituim, sepse nëse kemi punu, në registrim do alin shumë pak egyptian, puna jonë ka mos be. Unë përshpresoj që këto apele tona, këto biseta tona, edhe Facebooku është një mënyrë diskutimit me popullatën. Edhe Facebooku, duhet me diskutu, duhet me bisedu me popullatën, në gjithë mënyrë që populli me kuptu se ne jemi legjërisht, jemi në mënyrë kushtetuese të pranume dhe s'ka nevoj kush më frigu për shkak se regjistrohet si egyptian. Kur far syrë nuk ka me më frigu. Të më thonë, demokracinë e Kosovës njerëzit kanë drejt me shprej ndinat e tyre kombëtare në mënyrë klirshme, në mënyrë që ta kuptojnë gjithë, ta kuptojnë gjithë. Edhe ata që na shtranë hiç nuk na dojnë, ta kuptojnë se na jemi qita, që jetojmë me shekuin këtë vend edhe nuk e kemë nërmerë me largu, po e kemë nërmerë me vazhdu me jetu në shtetë, sepse sa kanë kontribu tjertë, kemi kontribu edhe na për këtë shtetë. Oshtë të vërtet që na kemi originin nga Egjipti, po vendindja jonë është Kosova, gjua jonë amtarë është gjua Shqipe, pa morë parasysh që kemi një origin të lashtë, origina është shumë e lashtë nga Egjipti. Që se tha Naseri shumë bukur e shpjegoj. Shumë bukur e ka cek shumë mirë kur tha që shkenca thotë që shto. Të më thonë argumente shkencore thonë që ta, se na kemë originin bizantijet. Po tash sa kanë kalu kohë, kjo është një periudhë bukur e gjatë, duhet ta pranojmë edhe na, se është një periudhë shumë e gjatë. Mirë po, a kemi nevojë mi shprehim ndjenjat kombëtare? Po, kemi shumë nevojë. Për shkak se është bo ajo përzimjen mes komuniteteve të ndryshme. Na s'kemi nevojë më përzi, ma s'kanë hejtë të kemë rëmja. Ma s'kanë nuk kemi nevojë më përzi, kemi nevojë më shprejnë dinat tona komentare më një republike, njërë që ta kuptojnë edhe tjerë se Kosova ka egyptian. Edhe unë përshpresoj që kjo regjistrim ka me të regu një të vërtet modhe për neve, sepse vërteta e këti pokolli është shumë fel në në tokë. Na kemi nevojë shumë me gërmu, deri sa të gjënë këtë vërtet. Mirë po s'duhet asese me lanë tash këtë punë kjo gjenerat. Kjo gjenerat duhet para mësë faku me këshila, me ndimu të rritë cukë radiani, që kjo këta djemë të ri me vazhdu ma tutje. Se puna jem nuk vlerësohet në basë të asaj që sa kam përnu, po sa kam arrit me kryu kuadra, se dikush me vazhdu punën të em. Unë e pava se sonë të Adriani ka me vazhdu punën të em. Ka me vazhdu punën e babezet, ka me vazhdu punën e shumë gjeneratave tjera. Sepse Adriani dhe gjithë tritë që në krenaria Qerema Bazit, krenaria Arim Varës, krenaria Bish Bajramit, këta janë rinia që neve kanë me nashty me punu dhe matutje. Tjeni të bindun që duhet tritë mi masovikisht mi eduku që me vazhdu me punu, sepse askush nuk i pengon ma. Nuk është pengesa suku për para. Pengesat kanë kalu pengesat me momentin kur ne jemi hinë kushtetut Kosovës. Penges për mu nuk ka ma. Një shtetë që mund ka pranu në kushtetutën e saj, a e ka për detyrë dhe më mbrojt mu. E ka për detyrë drejtat e mira kushtetuese më mbrojt. Sepse për shtarë egziston shteti, egziston policia, egzistojnë organet ligjore. Më stim për tash ma ne ma fjellë të detarje. Qelo, që sa vjetë po jeti aktiv në qështën kombëtare? Që sa vite punon? Qështën kombëtare, dhe unë jam për vitit 2000, së kurse tha në serin, në kemi qenë një grupë shumë i fort,
në vitin 2000 e mi kyq, të i pa disa padrejtësi që i ka ndohë populatës tonë. A di pse? Se populata jonë mas luftë ka mbet pa bari. Kur nuk ka kush me ju pri deleve, dele që kujnë damë. Edhe populata jonë kanë mbet pa bari. Pse kanë mbet pa bari? Ta shku i të regoj, sepse se cili popullë ka pas dikon që odheqë. Na si popullat kemi mbet faktikisht mëshiren e kohës, mëshiren e fatit, edhe diaspora kone që ka lytë rolin kryesor. Diaspora ka lytë rolin kryesor për Kosovë. Tu i falendur dhe bashkëdhëtarëve tjerë në përvendet qimi aty që ngonë. Diaspora ka lytë rolin sepse na i kemi njuftu institucionet, përmendoj, shtetërore të Evropës, se përveç serve shqiptarëve në Kosovë ka edhe komunitetet tjera. Nuk janë vetëm dy komunitete, sepse këta këtu kur kanë hinë Kosovë kanë menduar që ekzistojnë vetëm dy komunitete. Por kundrazi aty ka edhe komunitete tjera, ata janë çuditë me çështë të mëshme. Është të mëshme, pse nuk është të mëshme? Do të thonë na e kemi saru faktorit ndërkombëtar se edhe na ekzistojmë në atë vend, edhe të tjerët ekzistojnë këtë vend, edhe duhet të drejtat tona mu realizu. Mendoj se po, është bënë punë e madhe krem me formimin e subjektit politik në atë kohë i pari i RDK, pastaj PLE, është arrit shumë. Këto rezultate nuk ka drejt as kush për neve me shkelin këto rezultate. Sidomos në PLE-n, është arrit shumë. Është arrit shumë, për shembull, nëse kemi arrit me pruni Azar prej Egjiptit, arkeologu më i njohur në botë se është, e kemi prunë në Kosovë, e ka pruar vetëm Berisha me PLE-n, por me ai është një sukses i madh. Është një sukses. Dhe më thonë, përgjithsi, jënë arritë të suksese, po problemi, unë mendoj që është një ndër problemet matë mëdhaja të na, që vetësimi është duke mungu, vetësimi popullatës. Qështë është vetësimi popullatës duke mungu, na duhet në darmen me këqyrë me gjojtë metoda se si ta vetësojmë këtë popullë. E vësë që samë, ta shëprapë më duhet me morë Adrianin si shambull pozitiv për marësante. Adrioni kishë aftësia e njeri me ta eduku një popullat, unë sa pava. Një popullat kishë aftësia me ta, me urtësi, me maturi, që ashtu e të kohët popullata. Një njeri që fol me Zotë ndalë duke kuptoj njerëzit, për kundra zinë, njeri që fol me Zotë tullë, ma mirë kuptoj njerëzit. Adrioni në kalme kuptoj njerëzit, tjeni të bindu njëve që Adrioni, po ka dhe shumë Adrioni atjerë, djemë të ri që duhet mi dalë Zotë këti populli, duhet me vazhdu punën tonë, sepse rrugën e kemi trasu. Rrugën e kanë gasme. Ndoshta janë pyetje pak provokative, po qëllimisht për hir të opinionit po pyes. Po pse shkove ti bashkë deklarimi egjiptian çel? Mu egjiptian. Unë di se çela është një njeri intelektual, unë gjithë tirra ato se komuniteti egjiptian përfaqësohet për intelektualëve. Çka edhe do të më qenë ashtu, një popull do të më përfaqësohet për intelektualëve. Unë mendoj. Intelektualët dhe kanë fjallin e fundit këtë drejtim. Kom jaftë punëtor, komtar, që punojnë punë të ndryshme, ndoshte, si që thojnë, punëtor, komtar punojnë, e intelektuali, fol, ashtu është, regulore, së kemë ndryshme, shme ndryshu, po në intelektuali, si kur qelë në ziri, të qelë je me vend banim prej nga? Jam nga peja, jam unë. Po më ndenjë nga një fshat, aty afer, dhe më thonë 6 km për peja, treba vesë si kushe din, unë prej aty i din. Si qa, pse deklarimi egjiptian, në kemi pas si thmi që kom nejtë në për otat, se ota ka qenë shkollë më bërë për në atë kohë, ka qenë zhët shka faktikisht për neve. Njerëzit tonë që diçka kanë ditë, që kanë qenë pak, për fatë kecë për thomë kanë qenë pak, edhe kemi numru në gjishta, njerëzit që kanë ditë diçka në kanë thonë gjithmonë, se na e kemi përjardhen për Egjipti, na kanë thonë. E kanë përmenë edhe fjallën Misiri, sepse emri vjetër e Egjiptit është Misiri. E kanë përmenë edhe këto. Dhe më thonë, neve, na i kemi pas vizë disa gjumë në voga, po faktës kemi pas. E na është dashtë me orientu, a thu pse për në thujnë pleshtë, që ka shumë e vërtetë, sepse historia e një popull i shkruhet për mes gojdhonave, për mes kongve, edhe përmes historisë. Ne jemi nisë për i gojdhonave. Gojdhonat kanë qenë ato që na kanë thonë që gjurmet tona janë nga Egjipti i lashtë. Për shembull, ta marrim shembull.
Unë, si i vogël, kur unë e bëjshë pak problem në shpi, babgjyshi jam, më thajke, Firaun, më zë bë problem, më zë bëshë. Fjala Firaun, është sinonimi fjales Faraon. Pse ma thaj bashkë ato Faraon? Kjo bjen pytje. Dhe më tonë, këtu e në ato se në kanë shty njeve me vazhdu, me ullumtu, sepse jemi, pse kemi urgjin pja tjetë. Masanejt ullumtu, këm hasën shumë titu shkencorë dhe këm lezu, në fakte historike që është e vërtet që kjo popullat ka urgjin egyptiane. Ta ma shambull. Edwin Jacquet, një shkrimtar francez, që ka shkruar për shqiptarët, thotë se në shekullin e 4-të mbreti Horot ka prun, ka sjell thot kolon nga Egjipti dhe i ka vendosur në Trojet Ballkanike. Kolon, kur sjell njëri kolon, nuk i sjell një dy, po sjell një pjesë shumë të madhe të një popullate. Edhe i kolonizon atë vend dhe i vendos ata njerëz aty. Domethënë ne jemi kohë të nevojshëm me siguri për atë kohë, edhe jemi vendosur në Trojet Ballkanike. Pra, këto janë mësim tash në histori, sepse shumica do të më thojnë se jam historian. Po nëse jam historian, e tu popullin tëm. E kur e dalë popullin tëm, do është me lezu për popullin tëm. Unë kom lezu mja për popullin tëm, për popullin tëm, dhe jam shumë krenar me originin që e kam. As pak nuk besëm një që as pak nuk më vjen kesh pëse kam originin për atjet, mirë po më vjen shumë kesh që njerë, shumica njerës dhe tonë nuk përkuptojnë se sa është e rëndësishme të jesh krenar me originin egyptiane. Sepse gjithë kultura, ekonomia, gjitha të mirat për popullin e botës kanë ardhur për çati jetë. E duhet të jemi në të vërtetë krenar që kemi atë rezim. Shumë faleminderit. Domethënë ti apelon te pjesëtarët të komunitetit egjiptian në rastin e deklarimit, regjistrimit që deklarohen, po? Po, dhe tjetë kjo si apel i fundit në këtë intervjisë, sepse kemi edhe një, më doke që agimi dhëtë me hi dhaj me folë, mësja marrin kohën. Unë e të vërtet, sinqerisht, ku apelej të populli egyptian që lirisht të shprejnë ndjenjat fëmëtare, dhe të regjistrohen ato që ka janë, sepse nuk kemë nevojmë më shef, as identitetin fëmëtar, as ndjenjat fëmëtare, sepse kushtetuta e Kosovës e thëtë mirë dhe thëtë haptas që në mesin e shumë popullatave tjere në Kosovë jetojnë edhe egjiptianët e Kosovës. Hajde të arsyetojmë, hajde të falenderojmë, falenderimi më i madh i egjiptianëve të Kosovës kishme qenë për shtetin e Kosovës nëse na deklarohemi egjiptianë. Pse? Sepse çaja e Kosovë na ka dhënë se drejt se na më regjistru, me ekzistuar dhe me kanë dikushin. Që kjo Kosovë, që kjo demokraci e Kosovës na ka dhënë çet mundësi, e jo na është të arsyetojmë këtë mundësi dhe deklarohemi me emrin kushtetues egjiptian të Kosovës. Kaç. Zotë e bekoft Kosovën. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe për juve shumë, unë po ju përshëndes. Faleminderit Zotë. Faleminderit. Faleminderit. Ka dalë mirë. Faleminderit edhe të ashtu. Unë në ndërkohë, thonë se ndërkohë do të falenderoj. Mazlum Shaqirin e përshëndes shumë. Nuk deshta me emra me shku kështu se kemi shumë. Komuniteti unë egyptian shumë ka shumë aktivista, shumë kontribus, që me të vërtet duke në marrë një regjistër të madhë, me apërmena në gjithëve këto, mirë po letë në djenë falenderun për neve, për shemë u Mazlum i thotë mos harone Robertin Ashurin, nuk e haroj Mazlum kur, po ty së harojnë, se ti ke kontribu Mazlum shumë në koncertet, unë që organizojsha në kohën kur dikush nuk ka desht poplën e vetë me këtyrë me sy, Mazlum jo kanë aje që ka në koncerte, Papa Gesta pa kur gjoha u pështjel me flamur të Egjiptit vetëm për shkak të respektit, nga dashurisë, nga i prearës tonë. Ato argumente më dhëmë i kemi, me së ndi kur i anashkallum, më së mendo se poplit ka harru, po më dhëmë historia, kështu vazhdon, historia vazhdon, po njerës që kanë punu, që kanë kontribu, po është të drejt më shkru për ta, më dikur dhe të mërë me shkrime, edhe për ty shumë do të ishte mirë dikur me shkru për kontributin tonë. Ne edhim se Mazlumi është legjende këti popli, po ashtu dhe Gazmendroma ka kontribu shumë të ne të Egjiptianët, me koncertet dhe ta. Mas me kronë, do me kronë orti, popli nuk ishtë të bu në pra të koncerta. Kështu që të falimderoj, Mazlum. Kemal, këtë djali, Adi Suad, në shkru të dishka... Në shkrujt që po e deshte
dhe ishte me një kamerë që thashtë na e kemi emisionin, që i kemi njerës të eksaktum, që kush do të ky, që të une vje keq. Do të nga qej për kusur, e kemi bo kështu emision, nëse të kyqëm ty, do të mi kyqëm tjerë, mos e ndi veten kështu të nashkallum për neve, thot, de, adi pas ka det, vetëm e na përshëndet me rritë numrin, adi të falenderojmë shumë nga zemëra, me të vërtit shumë falenderojmë, edhe gjithë juve tjere që po ndëgjoni këtu, atë sa mundi mi përgjegjemi, kështu që jemi mundu, adi nuk është ke emision privat të krimit, e kemajlit është, në koordinim me shumë pjesëtar të komunitetit tonë egjiptian, ashtu që duhet më përmbaj disa rregullave na, në jo me dorë çka të bojna. Kështu, pra ki mirë kuptim këtu. Të faleminderit. Tani ke më lart mirë me ky që Agim Ramadanin. Po. Ne sot e pres. Faleminderit. Shumë faleminderit tani për mirë kuptim. Agim Ramadanin. Po. E pres. Hajde Agim, në dërgo kamerën, edhe me emër zote për përfëndojmë edhe me Agimin, edhe ne do të dajmërojmë qëtëra kur do të jemi live, pa tjetër. Dhe resa të kyqë të Agimin përshvizojmë pra ha. Një lejnë për mëni, ndorë të për i përstërisim fjallët, po ka këto persona që në kyqë pak me vones, këto emisione do të të vazhdojmë mundësisht një herë dheri dy herë njoftë, do t'i lusim pjesëtarët e komunitetit egjiptian, ata të cilët janë meritorë, të cilët janë intelektual, të cilët kanë kontribu, pa marë parasysh partitë politike, shoqatat, t'i kyqëm edhe i lusim me nëvë bashkangjit në këto emisione, nuk është marë për që t'i prapë me dollë me folë për popull të vetin, nuk e njohë si këta, si ullje, apo si ta që i ndryshe, kemi shumë, komunitetit egjiptian ka shumë intelektual, po kam vetë që intelektualt me të regu vetën. Ekran, Agimi po ka problem me internet, po Agimi mundësisht shkrum diçka këtu, edhe unë të dërgoj prej telefonit tem. Bë shkrum diçka. Kështu që bë shkrum diçka. Në basë të emisionin dhe të arshme, ju lutën më kontaktonin messenger, vullnetarish kushdo më kyqë, unë do të qoj ftesa të gjitha ta që i njo, mu kysh në emisionin në radhës. Zymer Plar, se thot pytja, ka ndo një mundësi, ne nga diaspora të marrë pjesë në registrimit të popullit Kosovë. Zymer, sigurisht se kysh pak me vonesë, Adriani spjegoj shumë mirë, kemi mundësi. Edhe pse jemi me nënshtetësi të huj, Zymer, kemi mundësi që të registrohemi. Ashtë mundësi, ja, po. Që Agimi u lemru, bismillah. Ja, ku ndërgu, po. Nuk për ti, nuk për i bënë. Agim, gjoj e venin ku ki internet në madhë ofër bazës internetit ku e kien. Për shë po kem problem pak me Agimin me atërë veç me thirë unë në privat. Provo njerë kështu një herë. Provo me lirë kështu një herë. E lirë, dhe dyre, më ka tërgu kamerën. Që është spjegoj Adriani, gjatë emisioneve të arshme, i lusim edhe ata tjerë të cilët janë kompetentë sa di Antoniot, nëse ka edhe tjerë, edhe nga partia IRDK, edhe nga partia PLE, edhe nga OJC, do më thonë shoqatat, që në kyqën këtë proces, që din me nga spjegu, din me informu popullatën, që shkon punë në regjistrimit, i lusim i pa marë për asfysh kush është letë lajmërohet, do t'i kyqin në emision me dhonë spjegime. Do më thonë shkojmë gradualisht emision pas emisionet duke i kyqur personat e tjerë. Nuk e di... Qërë të nëseri, ke marrë më shpëllit të djali vetë? E, po, në të më shkru... Nëseri ishtë këtu pashtë dhe të lidje, nëseri të lutëm i kyqur të, po, nëse i ofër me agimin. Apo të afeve me së në gjerë, ku që nuk ka? Po, tëre, nëse zbon ndryshë të rështë. Rafis, do t'i kysh me qëtër një javë kësmet, dhe kjo është vetëm i pari fillimi për komunitetin tonë që kime qërë këtaj, edhe do t'i kyshëm në dyherë një javë, edhe do t'i morë me të zëndë me rëmë komunitetin tonë, edhe të shprejmë me ndimit të tonë. Pra, kush më të rëzit? Ajde,
Po kyqet po? Po, ja të rrugova, kam që thashtë të në vëmër se ti sot. Po shamull, një shok i imi ngusht, da o të rëboja thot kështu. Nëse nuk regjistruash, nuk eksiston. Da o të rëboja nga zbi. Shuf, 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 nëse nuk regjistruash, nuk eksiston. Adriana tha, ata që pranojnë nuk regjistru, do të gjobitën. Cërët do me thonë sa interes i shtetit është kjo, që e mu regjistru për me ditë për planifikim të natutjeshëm ekonomi e bugjetore të anët ato që vinë në radhë. Pëthiri agimin privat, se për ndryshë nuk po bënë. Mu prap, bërë sa pëthiri agimin, prap këtyne që në kërëpish më vunë për e blizojnë, thot Fridon Lala, sot ka filluar zyrtarisht regjistrimi popullsisë, Fridon Lala, deputeti egjiptianëve, nga Egjiptoria. Këto egjiptianët në Kosovë diasporë të shpuzojnë të drejtën tonë të deklarimit të lirë etnik. Sa më e madhe shkalla e deklarimit, aq më të forta bën kërkesa tona dhe shfrytëzimi të drejtave tona të garantuara me ligj. Kjo ishte një shkputje nga teksti i Fridonit, duket. Veton Berisha thotë kështu: sot fillon procesi i regjistrimit popullsisë. Ju bashkombës egjiptian, deklarone përkatësin etnike egjiptiane, mendoni për vetë dhe fëmijët tuaj, para se të mendoni për të tjerët. Regjistro egjiptian, mos hezito. E malë ti të në tomë të dy lagimin, më përshvizoj më këtu minutajën. Okay. Agim, hengë privat. Lindri Qeli thotë, Dhe që të zhjurë për komunitetet dhe këtë në Rahovec, regjistrohu për të përfshirë. Identiteti është fuqia, kështu thot Lëndri Qeli. Regjistrohu për të përfshirë. Identiteti është fuqia. A gjem mirë se erdhe, apo në të gjonë? Po. Shumë mirë për të gjonë, a gjem. Shumë mirë. Shumë mirë, a gjem. Kemaj, Lulja ka mirë, që e aftyrat për shijet, për shijet pak. Edhe fakt, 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 Po pasi që jemi në prak të fesës malore, Fitër Bajramit, e kësha rruhe gjithë komunitetin musliman në Kosovë, diasporë, e veçanarisht komunitetin tim egyptian, mirëqenjen sociale edhe familjare. Paras, apo në gjohën? Po, të shvazhdoge. Shumira. Para se të fillojmë me bisedën me regjistrimin e popullatës, ndesh të kthejmë një historiat shumë shkurt. Sepse është një merit e atyre njerëzve që kanë dhënë kontributin në vetë para luftës. Me të një shotës egyptiane, vitet në vetë, e deri me tash, jam bo 34 vjetë. Një kod distancë shumë e gjatë, por të mundur. Për fakt kesh disa antarët të asaj qoqate nuk qënë të praneshëm, kanë shku për Ahmet, mi pa disa janë ende këto, su për që është Shemsi Kopili, Hamit Sefedini, Haji Enmes Adriu, Tafilë e Gjepi, Eles Krasnici, Në zërë kërëmendi, se pashë aty edhe dhe një sejdimë në Savëndruket, është morali të kërëmendi të njësë, se ka nëmë kontributin e vetë, tani që na klasin për një registrim populatës sonë e gjithëtjore, mitë në 2024. Dreshta me thonë që ne duhet me komë krenarë shumë, që jemi e gjithëtjore, sepse jemi shtetë formusë Kosovës. Vetë fakti që jemi në konstitutën e Kosovës, jemi edhe shtetë formusë dhe kemi dhënë kontributin tonë. Dikush ma pak e dikush ma shumë ka dhënë kontribut për këtë
Kosovë, kështët Kosovës. Nuk flas pak për edhe për këtë gjenatën e pasurëtës, kështë është në gjendet një zili, e cili ka qenë 2-3 mandate, ka qenë deputet dhe vetë në shkruz i pavarësit Kosovës, pastaj vetëm Berishën, i cili formuaj edhe partin, faktorin politikë dytën, partin liberal egyptiane, pastaj organizoj kongresin e tret egyptian në Malte Zi, pastaj kongresin e partijës liberale në Sabrëken, kështu që ato jenë ato sukseset. E mas pa e kemë tani kemë a ishtë edhe deputet me 2-3 mandate në parlamentin e Kosovës. Tani kemë edhe një, kemi një deputet në parlamentin e Kosovës, gjatë ri, po shka është kulminacioni, apo në kongresin asojnë është që kemi edhe një minister. Ministrin në tonë egyptiane kemi në qeverinë e Kosovës. Edhe kjo është bo shumë me një mund të madhë, me pa me vetë pohim të gjithë e stave tonë që jenë edhe përsi popull, po dhe si vetëmëtar, e po dhe si intelektuar, ka dhëmë atë kontributin e vetë veç e veç. Kjo është aja që do të thejë pra, dhe suke që e seken edhe first e parë, para me e thamë që do t'i dhënë ma shumë hapsinë dhe t'i përkloje në të rinjve tani që jenë në pozitëla dhe në parti politike t'i përkloje sa më shumë në idejën të në komentare. Kjo ishte ato që adeshta me thonë. Agim, pak në pytje, ti vjen nga cili qytet vjen i Kosovës? Unë jam i lem në Prishtin Ali, po i lem, me bëjmë banim në fush Kosovë. Ta një e sa vjeqar, Agim? Ta një është në Bilqim. Agim, sa vjeqar e një tani? E kam përshatë njerë. Apo ndëgjohësh, apo ndëgjohën? I lindu në Prishtin, me bëjmë banim në fush Kosovë. Që sa vjetë punon për një që është e komtar, Agim? Aktivizu në shëshotën e gjithjone që nga vitit e para, 1990. E dheri me tani, unë e mujë me cik një fjallë, shumë të lejtë vëqysh, e kemë për Rahmeti përfrit një shok i juni, dhe kjo punë nuk ka penzion. Dheri në vdekje, atë që mësa ka mundësi njërë me lomë e vetë vetës për që është në tonë komtare. Pse u deklarum si egyptian për vetën, për me edhe forësit për meje jënë, gojdhonët dhe argumentët shkencore. Ka shumë të argumentët shkencore edhe në Macedoni, edhe në Maltezi, edhe vetë në Shqipëri ka shumë argumentët shkencore që ka, po edhe ka gojdhonët e pleqve tonë që jënë bashkë kërësorë të asoj në gjenezë sonë egyptiane dhe periodës sonë. Unë i falendrej këta djenë të ri shumë që për vazhdojmë punën tonë, sepse pa këta nësë mëjnë në reshkojmë në haresë dhe juroj sukses djenëve si faktor politik, po dhe ashtë që në për organizatët jo të qeveritare. Kjo është ajo shka mund jep. Agim, në të falemderojmë të shumë. Do me thonë ti aktiv në qështën komptare qysh prej formimit qëqatës e parë egyptiane në Kosovë? Po, për vitë 1990, atëherë në si të ri, e kemi organizuat sadhën e pritjes, kurse ata përpintarët më të vjetë që akonsi që më baze vë më përpintarë e tjetë që a kanë qenë, ata kanë bëmë një këpritjen e delegatëve nga Kosova, Macedonia, i kanë pritë dhe kanë shpatë kuvendin e parë, ku atë kuvend parë është zhjelë Tafilë Recepi si këtari kuvendit. Mirë po, ajo butësijas e ti e Tafilit nga respektit që e patë, jala prapë, Ramon përstojë, Ramon njëftojë jala vendis si të të dhe ishë atë kuvend.
mi pëmagon, a i zyrtarisht u zyrtarizuaj si kryetar i kuvendit të parë e gjithjarë. Na duhet në kemë dhanë kontributën edhe në gjatë luftës, ka pas ushtarë të uqëkës e komitetet tonë e gjithjarë, edhe ka pas vetëmtarë në dëkërë, e mbë dëkërë tja, ati tja, në nëmë që kemi dhanë kontributin tonë, dhe na nuk duhet më marë me njës, apo në nëmë djatë, asë majtë, që ka flasin për neve, ne kemi trasuar rrugën tonë, kombi jonë do të shku për para, me ato vetëmtarët intelektualit që kemi, dhe me bashkëpunim me historianët bashkohorë, edhe me vetë mohim të kështë vazhdojmë në rrugën tonë. Nuk do të më në rrëveshin kush ka fletë për neve. Sa je i knoqën me të rriturat komptore dhe rrimi tani agem? Ja dhe njësë së sponjetë. Sa je i knoqën dhe rrimi tani me të rriturat komptore politike të komunitetin? Unë një përgjëran. Më vje këtë që aja gjenërata e por nuk për e shqyqëm. Këtë sukses. Unë nuk për me këtë që aja gjenërata por nuk për shqyqëm atë sukseset që i kanë tani, që i kanë dhonë mundin ata për ditë sotit. Po e alhamdulillah kemi djemëtri që punojnë e veprojnë. Unë jam i knaqëm që ke punë sot shtë ndërprej edhe besojnë në Zotë që kjo punë nuk do të nërprejt kur, sepse kemi rinjën e shnosh, kemi vetëntar dhe drejt, kemi dy faktor politik që do të mbajnë ta, po në kështë e po vetëm një apel që ata dy parti politike që sa ma shumë të aktivizojnë edhe rinjën në ato parti politike, dhe kështë të vazhdojtë ndojnë e përjetësi. Shumë dhe i gu. Kështë të drejtë, Agim. Atëhera apeli juaj i fundit për rreth deklarimit të opozisë, rreth regjistrimit. Pse mu deklarua Gjiptjana? Duhet mu deklarua Gjiptjana gjem? Nuk është morme deklarosh ato shka je. Nëse deklarosh një komitet tjetër, në të edhosh kratë, po unë jam qësë jam. Kurse shumë ma shumë ka me të respektue, kur deklarosh të thusi unë jam e Gjiptjan, sepse në këtë mjërë kene pasë respekt ma shumë, sepse ata edhe ko me konë interesi i dëjanshëm, edhe për njëve për ta. Nëse ti thua se jo, unë jam kështu, atëri rrullë kratë, je e dyqysh se me si të nëzomën. Pa ndaj apelën të qështë, popolata jone, gjithjone, me kërani të matë madhe, me kërani matë madhe që e ka në të deklarohet, dhe mështë i vjemara, sepse jemi shtetë formusë Kosovës, jemi në kushtetutën e Kosovës, jemi kemi dhonë kontributin për qëtë Kosovë, diku thash po, dikush ma pak, dikush ma shumë, dhe jemi ata që jemi të vërtojmë si komitet e gjithjan të shkollojmë rinjën tonë, të punojmë për edhe për miqenim sociale, po edhe në për miqenim komtare. Se vetëm ashtu do t'jem të respektu në të tjertë. Shumë regull. Agim, nëse s'ki diçka me shtu, atëherë ne të falemderojmë shumë për pjesëmarrje. Besoj se këta ndëgjues të cilët janë aktiv sot këtu janë prezent, ose që ndëgjojnë më vonë emisionin, se do të regjistrojmë këtu, kanë që kamë ndëgjuar. Unë gjithë thomë se popullata jonë egjiptiane, si në Kosovë, si në vendet balkanike, përfaqësohet nga njerëz të dijes, nga njerëz intelektual. Ajo është arsyeja pse edhe në këto emisionet njerëz të tonë kyçën pak me jo aq me qef, pse kosen komentet këqia, familjarë që shohën, ndodhin ato që aspritin iqë, po ne kemi mëndu që me dëvërtet, po kyqën komente, po marrë me komente, më ju leju juve me folë, ato atë qëka e meriton populli, ato që keni punu që ka që vite, që tani populli du të me dollë, edhe është rrugës me dollë, populli të me kërku regjistrim me dollë. 4 vite pa më prej, ditë në natë, është punim për qështë e komptare, që kjeri një të vazhdojmë, të krenohet me punën dhe vetë vetër se që ashtë, mos se në shmo vetër, deklaro ato që ka e ndinë dhe krenohet me ato që ka e. 34 vite.
Agim, na falenderojmë ty shumë. Na do të vazhdojmë herën tjetër burim lajmërimin kur vazhdojmë emisione tjera. Unë prapë përshfizoj rastin autoritetin tonë, agim përshfizoj këtyni veteranve që i ceket i të falenderoj shumë që i ceket atë amërat të tyni veteranve. Do me thona pështes edhe neve moderatorën na do të ndihmë. S'po mundemi mi përfit gjithë ato. Në kardë mirë shumë që i ceket amërat e shemi të Elmi Sadriu të kush është kë i Ferizojt. Hamit se të të nëta kanë qka flasin se kanë përjetue besoj në jetën e vetë shumë qasët këndshme ne në bashkëpunim së bashku për qëtën komentare ne kemë punu për qëtën komentare po imi edhe e knosh si shok ashtë Agim, falemderoj shumë e tjetë rajtë inte bajroni të në kune gëtët musliman Gjithashtu, të falenderojmë, gjithashtu. Falenderit, pra, agim. Esselam, alekum. Alekum, selam. Kemal, kështu, unë e peshof se ko ka bëhë kohë gjavon, shpresoj se nuk e kemi lullë njerës, kemi mendu ma pak, do të zgjot, kështu që po ka o kemi orë të përfundimi, pe përfundojmë, mirë po nuk mos bona i tepërt, po ju lusë, po ju lusë, ata njerës, ata intelektual, ata kontribus dhënës, që kanë kontribu për qështën tonë komtare politike, letë në marën me seriositet në të emisione, letë kyqen, letë të thirin popullin për regjistrim, nuk është marë me folë për popullin e vetë, do me thonë kemi obligi moral, dyku shekave, ma shumë se obligi moral, shtu që Ne falenderojmë të gjithë juve që ishit pjesëmarrës sot. Me emisionet e tjera vazhdojmë. E lajmërojmë emisionin me kohë caktuar me kur. Të pendojmë pra të trasim njerëz të cilët ja vlen të dëgjojmë. Mirë po, edhe dikon nëse harrojmë, mos na nxen për të mëdhe. Nuk e bojmë me qëllim, jo që do të anashkalojmë. Lirisht, mund mu lajmëro në mënyrë vullnetare. Pra ju falemderoj, Kemal për mbyrën e emisione, po? Po, ne do të vazhdojmë edhe në menin kong, edhe do të përfundojmë, ju lutëm, ata që ndinë vetin Egjipian, shkruju Egjipian, unë jam Egjipian, bënë edhe jo Egjipian. Ashtu që porosia jam e gjithmonë është, intelektualt në mbështesin, intelektualt në venet balkanike, e mbështesin termin në Egjiptian, jo pëse kemi qef, po mbështesin në një shkencore, kështu që për një popull flasin intelektualt, atëherë mbështetin intelektualt, bestoni intelektualve, jep një hapsir ma shumë intelektualve me në prokatsu, jep një hapsir intelektualve ma shumë me forë për popull, pra intelektualt të tojnë se jemi Egjiptian, deklarove Egjiptian, ju falem dërej shumë. Falem dhe e të kram. Gjithashtu. Njëzët e katër që shori Në të historike Dhe së o popullin dhe sace Një të të prite Njëzët e katër që shori Në të historike Dhe së o popullin dhe sace Një të prite Yeah.
Selamun aleyküm.